Mirëmëngjes. Hapim bledhjen e Komisionit të Edukimit dhe Mjeteve të Informimit Publik për datën 16 shtator. Sot në rendite kemi miratimin e procesit verbalit të mbledhjes datës 10 shtator 2024 dhe pika 2 seancë dëgjimore me Ministrinë e Arsimit Sportit për projekt ligjin për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin 6/2023 për trajtimin e veçantë studentëve që ndjekin programin e integruar të ciklit të dytë mjekësie përgjithshme në institucionet publike të arsimit të lartë. Na kanë ardhur nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve zonja Ana Kapaj, zëvendës ministre, zoti Erzen Tola, sekretari i përgjithshëm dhe zonja Mirela Cami, drejtori i përgjithshëm. Para se të nisim me dëgjesën, miratimin e proces verbaleve, keni ndonjë vërejtje për proces verbale, ndonjë janë në regu? Kush është dakord për proces verbale? Miratohen. Atëherë, ne kemi rënë dakord, ne jemi komision përgjegjës në fakt për të shurtuar ligjin për studentët e mjekësis. Kemi qënë përgjegjës dhe herën e parë kur ka kaluar ky ligj, jo pa debate dhe pa kundërshti, për kundrazi me një kundërshti shumë të fortë të opozitës e cila e qoj dhe në gjykatën kushtetuse. Ajo në fakt që ka ndodhur është kur ne kemi diskutuar këtë ligj, kemi pas debate me ministren e asaj kohë zonjës Kushi, e cila ka qenë prezente në këtë komision për të na dëgjuar dhe për të na kthyer përgjigje. Sepse ligji është një vullnet politik i mazhorancës për të krijuar këtë lloj zgjidhje sipas tyre, detyrim sipas nesh për studentët e mjekësisë. Pra është një qasje politike, një politikë e cila e bën qeveria. Dhe titullari dhe njeriu më i lartë politik i atij institucioni që ju përfaqësoni është ministrja Ogerta Manastirliu, e cila do duhet kishte ardhur në këtë komision paktën për ndjek dhe standartin që ka ndjek ministrja para ardhse zonja Kushi, por edhe për detyrimin që ka për të përgjigjur komisionit përgjegjës, komisionit të edukimit dhe mjeteve të informimit publik. Ju mund të kishit shkuar fare mirë në komisionet për dhënë një mendimi, por në komisionin përgjegjës ne presim një përgjegjshmëri nga zonja Manastirliu të vinte dhe të përgjigjej. Zonja Manastirliu ka dy fish arsye për të qenë këtu. E para, sepse është ministri e arsimit sot, dhe ne jemi komision përgjegjës dhe është duke marrë një mas e cila është totalisht e re për sistemin dhe ka dhe një vendim gjykatës kushtetuese, dhe e dyta, sepse zonja Manastirliu ka qenë sebepi ose kërkusja e kësaj politike nga ministri e arsimit kur ka qenë ministre e shëndetësisë. Sepse në relacione që në ka ardhë qofti pari, qofti dyti, bazohet tek nevoja për mjekë, bazohet tek nevoja e Ministrisë së Shëndetësisë për të pasur mjek në sistem dhe në zonat larkëta e tjere tjere. Pra këtë nuk dua të vëndoj një fjalë, por mos angazhim, apo këtë frikë, apo këtë tërheqje të zonjës Manastirliu, unë nuk e kuptoj. Kështu që zonja Kapaj, ne do t'ju dëgjojmë me vëmendje sot, sepse duam të respektojmë dhe ju në pozicionin tuaj, por do t'ju lutesha në emër të komisionit që t'i thoni zonjës Manastirliu që ku ka kërkesë nga komisioni ka detyrim për të ardhur dhe është dhe në respekt të detyrës që ka marrë nga parlamenti. Pavarësisht që ka caktuar Edi Rama, formalisht e voton parlamenti Shqipërisë dhe formalisht jemi ne punë dhënësit e saj dhe ata që do duhet ta dëgjojmë. Ndërkohë ju, edhe një fjali, ndërkohë ju emëron kryeministri. Pra ju jeni më e drejtë për drejtë për të dhënë llogaritë te kryeministri, se sa ministri që duhet vi në parlament sipas rregullave të shtetit. Po zonja Kushi. Faleminderit kryetare. Edhe ju, edhe komisionit, gjithë deputetët e din shumë mirë që ministria ka qenë gjithmonë e gatshme për të marrë pjesë në seanca dëgjimore apo për të mbrojtur projekt ligjet në këtë komision. Po thon këtë, ne e kishim ministren para pak kohësh për të mbrojtur ligjin për hapjen e Kolegjit Evropës këtu në Tiranë, ndërkohë që do ta kemi shumë shpejt për shumë çështje. Kjo periudhë tani këto 2 muaj në vijim, ne do të kemi
ligjin e shkencës, i cili sapo ka mbritur në kuvendin e Shqipërisë. Do të kemi seanca dëgjimore, masat e marra për hapjen e vitit rishkollor dhe masat për vitin akademik. Do të kemi gjithashtu buxhetin. Pra kemi kaq shumë seanca ku ministria patjetër do të jetë e pranishme, ndërkohë që ky projekt ligj se bëhet një paralelizëm që zonja Kushi ka qenë vetë ndërsa ministria nuk vjen. Un isha atëherë sepse ligji ishte një propozim i ministrisë së arsimit dhe sportit. Ndërkohë që nuk jemi në të njëjtat kushte. Ky projekt ligj që na vjen sot nuk është propozim i ministrisë, por është propozim i një grupi deputetësh të komisionit të legjislacionit, për shkak se kemi reflektuar ndryshimet e propozuara nga gjykata kushtetuese. Pra ligji në thelb është po i njëjti, ligj fryma e ligjit është po e njëjta. Ju e dini shumë mirë, ka vetëm dy komponentë që kanë ndryshuar në përgjigje të propozimeve të gjykatës kushtetuese, që lidhet me numrin e viteve që studentët duhet të rrinë pas diplomimit dhe garantimi i punësimit të tyre apo shpërblimin nëse ministria e shëndetësisë nuk garanton dot punësimin. Pra janë vetëm këto dy komponentë që ndryshojnë. Dhe kjo është arsyeja që mungesa e ministres nuk përbën asnjë problem, sepse edhe nuk ka qenë ministria e para, po dhe e dyta ne do ta kemi, e kemi patur ministren, pra shikoni sa shumë çështje kemi ne në vijimsi. Ligji shkencës, masat e marra viti shkollor, buxheti, këtu do ta kemi ministren. E di që duam gjithë ta kemi prezent komision, por që mungesa e saj sot nuk përbën asnjë problem. Zëvendës ministrja është plotësisht edhe e gatshme, po dhe e kualifikuar për të dhënë përgjigje dhe në dieni, ndërkohë në seancën dëgjimore me studentët e zhvilluam, kështu që unë besoj që nuk përbën asnjë problem që ministrja nuk është sot këtu. Dhe e shpreh edhe një herë që ka qenë e gatshme dhe e falenderoj që ka qenë gjithmonë e gatshme për të qenë këtu në komision. Faleminderit. Në fakt, ministria nuk ka qenë e gatshme kaq sa thoni ju. Nuk është se ne e duam ministren, nëse duam fare, por na duhet për shkak të një detyrimi i cili vjen nga rregulloria dhe nga përgjegjësia politike. Kuptohet, përgjegjësia është ndryshme. Ju e mundua ta shfaqsoni, kuptohet, edhe për shkak edhe të... Jo, ka faj sepse më të njëta tema, keni ardhë ju një 6 herë në këtë komision. Për vit shkollor, për vit... Mos më ndërprit, se unë së të ndërprit. Për vit shkollor, për vit akademik, për vit... Pra, po pra, ta sjaroj unë. Pra, nuk është justifikim. Sepse ka të bëjmë me përgjegjësinë politike, këtë po thoja. Ka përgjegjësi politike për të ardhur, apo e ndjen parlamentin si kot, sepse ka vetëm një detyrim, partiak politik me Edi Ramën dhe i cakton... Po, dhe i caktojnë më shumë kohë dhe rëndësi drejtuesës politike Tiranës se sa ministres së shëndetësisë. Për sa i përket propozimit, zonja Kushi e kemi bërë këtë diskutim kur ka ardhur momenti i faturës financiare. Dhe kemi thënë që a duhet shkojë në Këshillin e Ministrave për faturën financiare dhe ju dhe kolegët propozues kanë thënë që në fakt ky është një propozim i ministrive dhe ne thjesht kemi bërë 2-3 korrigjime si Këshill. Pra propozues themelor janë përsëri Ministria e Arsimit që ka qenë, se me këtë logjik ne nuk i çojmë përsëri shkresa e Ministrisë së Arsimit. Kështu që bija e arsyetimi që këta nuk janë kërkuesit, po, që këta nuk janë kërkuesit e ministrisë. Unë jam shumë e gatshme dhe ne jemi shumë të gatshëm t'ju dëgjojmë, por do t'ju lutesha që nga ana jonë t'ja transmetoni këtë shqetësim ministres për në vijim, sepse uroj që dhe në gjërat e tjera mos na sjellin nga një zëvendës ministër tjetër se thot me shkencën nuk merrem unë, me vitin akademik merret ky tjetri e me vitin shkollor merret kjo tjetra. Pra mos bëhet rrugë për komisionin. Zonja Kapaj, nëse ju keni një fjalë para prake prezantim, duke qënë se nuk jeni propozuese si sot zonja Kushi, por shëndrimet e ministrisë tuaj, fjala për ju. Faleminderit zonja kryetare, të nderuar zonja dhe zotërin deputet. Spari, dua të vënë duke që është në të drejtën e ministres të delegoj, në rastin konkret më ka deleguar mua për të qënë prezente këtu me ju sot, dhe sigurisht që vullneti dhe gatishmëria e saj qëndronë dhe është në prioritetet e saj. Për t'ju kthyer projekt ligjit dhe një vlerësim i ministrisë tonë në lidhje me ndryshimet që janë propozuar nga grupi i deputetëve,
Sigurisht që qëllimi kryesor i këtij projekt ligji është plotësimi i vakumit ligjor të krijuar tashmë në ligjin 60/2023 për trajtimin e veçantë të studentëve që ndjekin programin e integruar të mjekësisë përgjithshme në institucionet e arsimit lartë publike. Në fokus kanë qenë dy nene, kryesisht neni 4 dhe neni 6, ku në mënyrë të përmbledhur neni 4 lidhet me afatet ose më sakt me ndryshimin e afateve që do t'i detyrojnë studentët në punësimin e tyre, ku afatet paraprake kanë qenë 5-3 dhe 2 vite, ndërkohë që ky propozim i ardhur tashmë i ka korrektuar paksa këto afate në vite, duke vendosur afatin 3 vjeçar si një i angazhuar në punë studenti që do të mbaroj fakultetin e mjekësisë dhe sigurisht ka licencën për të ushtruar profesionin. 3 vite për ata që janë vitin e parë këtë vit dhe pastaj kalon në 2 vite angazhim deri në 1 vit angazhim për ata student që janë tashmë në vit të 5 dhe të 6 që kryejnë studimet në fakultetin e mjekësisë për mjekësitë përgjithshme. Kjo në lidhje me nenin 4, ndërkohë që ndryshimi tjetër i propozuar në këtë projekt ligj lidhet me nenin 6, i cili është parë si një vakum ligjor nga gjykata kushtetuese. Ajo që ka propozohet në këtë projekt ligj është punësimi direkt i mjekëve të cilët kanë fituar të drejtën dhe janë tashmë të licencuar brenda 3 muajve të parë. Nëse kjo gjë nuk do të ndodhi brenda 3 muajve të parë, këta mjek mund të kenë dy alternativa, e para do të paguhen me 80% të pagës të mjekut përgjithshëm, ose mund të zgjedhin të vazhdojnë të punojnë në institucione private shëndetësore, por gjithmonë duke ruajtur të drejtën e punësimit prioritar. Kjo derisa të përmbushet afati një vjeçar, ku ata pastaj lirohen nga përgjegjësia që kanë. Dhe ndryshimi i fundit që është bërë, që lidhet me nenin 1, thjesht është vënë një saktësim, aty ku thuhet për trajtimin e studentëve, është saksuar dhe është vendosur fjala për trajtimin e studentëve shtetas shqiptar. Kjo është në fillim. Këto ishin dy ndryshimet kryesore që propozohen në këtë projekt ligj, dhe kjo është shkurtimisht ajo çka është sjell dhe Ministria e Arsimit në gjykimin e saj i konsideron të arsyeshme këto ndryshime të propozuara. Faleminderit zonja kryetare. Do t'ja kaloj fjalën zonës Gjylameti, kam vetëm një pyetje. Juve ju ka ardhur propozimi deputetëve paraprakisht apo e njoftët mbasi u depozitua? Kjo për procedurë, jo. Pra ju ka ardhur para se ta depozitoni në kuvend? Jemi njohur zyrtarisht mbasi është depozituar. Mbasi është depozituar. Faleminderit. Po, zonja Gjylameti. Faleminderit kryetare. Atëherë, unë besoj që shumë e rëndësishme që në zbatimet të vendimit gjykatës kushtetuese të adresojmë dhe problematikat e gjitha tyre të rinjve që kanë ngritur shqetësime. Ajo pyetje që unë kam, ndërkohë edhe një lloj qëndrimi paralelisht në njëjtën kohë me pyetjen është, a do të zgjidhi problematikat ky ndryshim të studentëve? Pra adreson të gjitha shqetësimet e tyre nga njëra anë. Në anën tjetër, duke qenë se shërbimi shëndetësor është një mirë publike, e cila është e drejtë për çdo kënd, që shtetas shqiptar apo kushdo që është në Shqipëri, në një periudhë kohe të caktuar. A do të zgjidhet problematikat që ne kemi sot apo në vijimësi që do të kemi me numrin apo me kapacitetin që duhet ketë shërbimi shëndetësor apo të gjithë ata që angazhohen në shërbim shëndetësor nesër? Dhe e them këtë duke marrë parasysh edhe problemet që po hasin shtetet tjera që janë shumë të zhvilluara si Shqipëria, siç është Italia, me largimin e personelit shëndetësor drejt Gjermanisë apo edhe drejt Zvicrës. Sot që flasim, në Itali është një nga problemet kryesore largimi personelit shëndetësor. Tani, ne me këto ndryshime, a do arrim dot që studentët tanë që hynë në bankat e shkollës dhe që paguajmë të gjithë ne bashkë për shkollimin e tyre, pasi në Shqipëri ne dim që pjesa e arsimimit është falas, është shtetërore. A do të rrinë në Shqipëri? A është ky një incentiv për të mbajtur në Shqipëri? Se nga njëra anë duket sikur është pengesë, se ata i quajnë si pengesë, por ndërkohë në anën tjetër duhet të jetë incentiv për të ndenjur. Dhe unë mendoj që përsa kohë gjithë bashkë ne paguajmë për arsimimin e tyre dhe detyrimi që kanë, se thash, është e mirë publike,
do arrim ne të incentivojmë të mbajmë? Dhe them këtë ju vetëm për pjesën atyre që janë në nivellet më të larta, pra mjekët, po dhe për infermierët. Sot, që ditën e parë që hynë në banka, hynë për të marrë një diplomë, që pas 3 vite e t'ike në Gjermani. Të gjithë ne paguajmë, dhe nesër, ata e kanë ndarë ndërkohë mendjen për t'ikur. Pra, do arrim dot, kjo në njërën anë pjesa që diskutuam, në anën tjetër. Kemi folur për pjesën e kushteve, kemi folur për pjesën e pagave të mjekve dhe infermierve në Shqipëri. Janë rritur, kanë ndryshuar, ndryshojnë kushtet. Kush është kërkesa tjetër që ka stafi mjekësor sot? Sepse do tjetë kërkesa që do të kenë nesër ka studentët. Dhe ju, Ministri Arsimi, në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, e keni parë që të kaloni pak më tutje për të arritur që ky ndryshimi që bëhet sot të jetë pakos më i gjerë se sa thjesht adresimi 2-3 pikave. Faleminderit. Faleminderit zonja Gjulameti, zonja Kapa. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit zonja Gjulameti. Së pari do ta fillojmë përgjigjen time ndaj pyetjeve që ju shtruat me disa të dhëna të marra nga OECD-ja, sipas të cilave në vitin 2017 rreth 770 mjek shqiptar punonin në vende të tjera të OECD-s. Ndërkohë nga një përditësim i fundit i vitit 2022, numri i mjekëve shqiptar që punojnë në vende të tjera, Gjermani, SBA, Britani e Madhe e tjerë, është rritur dhe ka arritur në shifrën 1200 mjek. Pikërisht duke parë këtë trend dhe këtë ndryshim që ka ndodhur në një periudhë shumë të shkurtër kohore, vetëm në 5 vjet, është lindur kjo problematik për të parë të ardhmen dhe si do t'je numrat e mjekëve tanë në të ardhmen. Megjithatë, prapë duke ju referuar statistikave, aktualisht në Shqipëri ajo çka ofrohet është 1.93 mjek për çdo 1000 banor, e cila për hir të vërtetës ka një përmirësim të dukshëm lidhur me vitin 2013, në cilën kjo shifër ka qenë 1.2 mjek për 1000 banor. Megjithatë jemi akoma larg dhe duan përmirësime të mëtejshme për të arritur në standardet e niveleve të vendeve të rajonit, kur ky numër shkon 2.6. I përmenda këto shifra më shumë për të vënë në dukje faktin se pse ka lindur nevoja dhe pse ne e shohim si një gjë pozitive këtë ligj dhe sigurisht këto ndryshime të fundit. Për të kaluar paksa në atë që ju përmendët në pyetjen tuaj, a është parë në nivel incentivus, pra çfarë masash janë propozuar? Ajo çka ne shikojmë në këto propozime të ardhura, të cilat për hir të vërtetës janë dhe në ligjin 60/2023, por sigurisht kam mësuar disa ndryshime edhe në këtë ndryshim të fundit të propozuar dhe të prezantuar sot. Studentëve u garantohet një punësim brenda 3 muajve të parë që ata marrin të drejtën e ushtrimit profesionit, pra që ata licencohen. Nëse kjo gjë nuk të realizohet, atyre u sigurohet një mbulesë financiare me një pagë që shkon deri në 80% të pagës së mjekut përgjithshëm, e cila në vlerësimin ton është një masë incentivuese. Gjithashtu atyre u jepet e drejta që nëse nuk duan dhe duan të punojnë, mund të shkojnë në institucione private shëndetësore që të ushtrojnë profesionin e tyre. Pra, nuk është se ky ligj i lidh ose i detyron mjekët e ardhshëm, ata që janë sot studentë dhe fillojnë studimet e tyre dhe ulen në bankat e universitetit, por u krijon atyre mundësi. Gjithashtu ata mund të përfshihen në skemat të tilla si që janë programet sociale të strehimit, të cilat përmënden qartësisht në ligjin 60/2023, masat të subvencionit, interesave të kredive bankare, të gjitha këto janë në perceptimin ton masa incentivuese për të krijuar studentëve tanë dhe mjekëve të ardhshëm hapësira të mjaftueshme që ata të jenë jo të kënaqur, por më shumë se të kënaqur që të ushtrojnë profesionin e tyre në vendin tonë dhe të mos jenë kontingjent largimi. Pra, në këtë frym janë parë të gjitha këto ndryshime, si ato që janë propozuar në ligjin 60/2023 dhe sigurisht me të drejtë këto ndryshime që janë sjellë këtu sot. Duhet kemi parasysh që studentët
absolutisht kanë të drejtat e tyra, jo vetëm studentët e mjekësisë, por të gjithë studentët, për të qenë të lirë, të ushtrojnë profesionin e tyre ku ata ta kenë më të mirën, të mendojnë maksimizimin e jetës tyre dhe të punës tyre. Por nga ana tjetër, kthej vëmendjen përsëri te shifrat që unë përmenda në fillim. Qytetarët shqiptar mbi të gjitha kanë të drejtën që të kenë mjek të aftë në Shqipëri, që tek të cilët mund të trokasin, por jo vetëm të kenë mjek të aftë, por dhe mjek në numra të mjaftueshëm për mbështetjen e popullatës shqiptare. Faleminderit zonja Gjulameti. Faleminderit zonja Kapa. Dua t'ju bëj dy pyetje pra se t'ja kaloj kolegëve. E para ka të bëj me faktin që kur dërcuar relacioni për ligjin e studentëve, i cili ka pasur atëherë numrin 60/2023, deputetët e Kuvendit të Shqipërisë janë mashtruar nga Ministria e Arsimit. Pasi në relacionin të cilët kishin bashkëlidhur argumentimin se pse duhej ky ndryshim, vihej shifra 678.994 lek kosto për studimet në mjekësi të përgjithshme. Ndërkohë që në një shkresë zyrtare që dilte që nga viti 2019 i qendresës qytetare, kosto ishte 236.468 lek. Dhe më pas në 10 tetor, kur u mor vërtet vendimi, 10 tetor të vitit të kaluar, kur mor vendimi nga bordi administrimit të Universitetit të Mjekësisë, ishte 240.000 lek. Pra, ishte shumë afër dhe pothuajse e njëjta shumë me atë që kishte qendresa qytetare ishte në vitin 2019. Ndërsa Ministria e Arsimit na solli një kosto që nuk kishte asnjë lidhje me realitetin dhe me atë që do të nxirrte Universiteti i Mjekësisë më pas. Pra një kosto tre fish më të lartë. Si i mashtruat ju deputetët? Ku u bazuat në këto të dhëna që solët dhe a ishte kjo një mënyrë, një truk për të ushtruar presion dhe për të reguar që situata ne shpenzojmë shumë të këto student, situata është rëndë, ndaj duhet edhe detyrimi 3, 4 apo 5 vjetë. Pra e përdoret këtë për të panikosur studentët e mjekësisë për kontratat, për të panikosur studentët, më falë prindrit, për të panikosur deputetët që t'ja u jepnin votën, qofta ta të majorancës t'ja u dhanë, se ne jo kurse si se nuk i besojmë ato që shkruani ju. Dhe kush është përgjegjës që sillni relacione të tilla në kuvend? Dhe a mos është dhe ky qëndrimi tjetër juaj i pa konsultuar dhe që nuk përballet me realitetin? Kjo është pyetja ime shumë e rëndësishme për të kuptuar pse keni mashtruar kuvendin. Pyetja ime tjetër është prapë për studentët. Studentët e vitit 2023 dhe vitit 2024. Pra 2023-2024 dhe ky tani 2024-2025. Çfarë kontrate do të kenë? Pra do të jenë të detyruar që të firmosin këtë kontratën që mund të kaloni ju me ligj javën tjetër apo javën tjetër, apo ka kushtet tjera? Sepse ky projekt ligj supozon në nenin e vetë të hyrjes në fuqi, thotë që është për vitin akademik, pra neni 4, ky ligj i shtrin efektet në periudhën 2025-2026-2029-2030. Pra automatikisht janë të përjashtuar dhe çfarë lloj kontrate do të kenë ata? Pyetja tjetër që lidhet po me këta. Po ata student të cilët kanë qënë më përpara dhe janë student të vitit të tretë, të vitit të katërt, të vitit të pestë, dhe kanë firmosur një kontrat me Universitetin e Mjekësisë, kur janë regjistruar në vitin 2022, 2021, 2020. Do të aprish një kontratën në mënyrë të një anshme për të detyruar që të firmosin këtë kontratën tjetër, apo ata do të vazhdojnë me kontratën që kanë, dhe ky ligj do të jetë për ata që do të regjistrohen vitin e ardhshëm, tjetrin, tjetrin dhe tjetrin. Pra si e keni menduar ju? Sepse unë e di si e ka logjika ligjore, por nuk pres ju t'i përmbajeni 100% logjikës ligjore, sepse keni idenë për t'i mbajtur këtu.
dhe ju that dy pohime kontradiktore, sa po ja that zonjës Gjulameti. I that që ne jemi përkeqësuar përsa i përket shifrave të mjekve që i ikin jashtë, dhe në 5 vite shifra është rritur dhe në 2022 kemi pas 1200 mjek, po ta krahasoni me 5 vite më përpara, dhe pastaj i that ju po, që ne jemi përmirësuar në numrin e mjekve që kemi këtu në popullsi që rrin. Tani, o jemi përmirësuar. Pra, jemi më mirë se qishim, por nuk jemi ashtu ku duhet. Pra, ja t'ja shpjegoj. Pra, nëse ti ke më shumë mjek që qëndrojnë në Shqipëri se sa kishe në vitin 2013 si pas te, atëhere ti nuk ke nevojë të bësh të politika, se ti po vjen i ke politikat shumë të mira. Këto, o, zonja Kushi tani. Më këthejmë përgjigje pyetje, së më po e drejtë pyetje, më këthejmë ti. Jo, e qartë, po e... Po jo, pra, e qartë, e di vetë ajo, a do të ulesh atje? Ok, s'ka gjë, po puna është e mos... Po jo, pra, pyetja ime është shumë e qartë. Pyetja ime është, nëse ju jeni më mirë me standardin, se sa keni që në vitin 2013, dhe keni më shumë mjek këtu, se sa ishi në vitin 2013, pse duhet bëjmë politika shtrënguese kur ju jeni rrugën e dur? Dhe ju nuk po vuani fare nga shpopullimi. Pse duhet bëjmë këto politika shtrënguese? Ju me përmirësim do vazhdoni të keni përmirësim. Se ishte absurde ajo që thoni me atë që kërkoni. Nuk përputhet zëri me figurën. Pra dhe thoni jemi më mirë dhe thoni jemi keq se na kanë ikë 1200 mjet. Dhe pyetja ime tjetër është, me afatin një vjeçar, dy apo tre, me ndoni ju, dhe bashkohem tu dhe me zonjën Gjulameti, me ndoni ju se e zgjidhni problemin e ikjes mjekve, dhe nuk me ndoni që thjesht do të përdorni si mësimore për të qëndruar dhe një vit për të mësuar më shumë tek pacientët shqiptarë dhe t'ikin më të përgatitur në Gjermani? A nuk mendoni që do të ishte më mirë si Ministri i Arsimit përmirësonit kushtet e arsimit dhe si Ministri i Shëndetësisë përmirësonit kushtet e shëndetësisë dhe rrogat në të dyja rastet dhe këto do të ishin punë më të mira se sa ky detyrimi për të qëndruar mjekët në Shqipëri? A keni marrë në një parësysh këtë skenar dhe si ju kanë dalë kostot edhe përfitimet me skenari që punoni më shumë për një arsim më të mirë dhe për një shëndetësi më të mirë? Apo ju ka dalë më mirë që t'i mbani një vit këtu, në pastaj t'i ikin mbas një viti? Këto janë pyetjet e mia të para dhe fjala për ju. Faleminderit zonja kryetare. Po e nis nga pyetjet tuaja të fundit. E para, nuk është e vërtetë që nuk janë marrë masa të tjera dhe nuk janë të dy ministrit, si Ministria e Arsimit dhe Ministria e Shëndetësisë, kanë punuar në të njëjtin drejtim. U përmend edhe pak më parë këtu që rrogat e mjekëve kanë mësuar një rritje të konsiderueshme në vitet e fundit dhe të infermierëve gjithashtu, megjithatë ne këtu jemi për mjekët, gjithashtu dhe investimet e bëra në infrastrukturë janë të konsiderueshme në vitet e fundit, spitalet që janë ndërtuar, qendrat shëndetësore, qoftë edhe në fakultetin dhe universitetin e mjekësisë, godinat e studentëve, vetë universiteti. Në protestën e studentëve se si ishte myku në godinat e mjekësisë. Zonja kryetare, nëse do të më lejoni po, do të lejoj, po ju lutem vetëm më thoni mua të vërtetën. Unë po them të vërtetën. Sepse, unë po them të vërtetën. Po jo, nuk po thua të vërtetën, se ti po thua që tu është kush me lule. Dhe më ndërprej veti. Dhe zonja Zhupa. Zonja kryetare, unë po përpiqem të përgjigjem pyetjeve po, tuaja me po të vërtetën bazuar në të dhënat që ne kemi. Përgjigju me të dhënat tamam. Ose më thuaj, qose merr përsipër që të flasësh për mjekësinë, fol jo. Edhe për, po se po flet për mjekësinë, për rrogat e mjekëve etj. Fol edhe për ilaçet që mungojnë te onkologjiku, fol edhe për mungesën e makinerive, e aparaturave që funksionojnë, pra ose mos fol fare për një çështje që se një, ose hajde përballu me ne për atë çështje. Kështu që vazhdo aty ku ne. Ne mund të raportojmë këtu sot të dhëna të Ministrisë së Arsimit, të cilat janë investuar në Universitetin e Mjekësisë dhe shifrat tona janë sakta. Ajo zonja kryetare, në dienin e të gjithë qytetarëve shqiptar. Megjithatë, zonja kryetare, nëse mundem të mbaroj përgjigjen time.
Okay. Jo, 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 jam okay. Kjo ishte në lidhje... Absolut. Jo, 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 e kam të qartë. Në lidhje me atë që ju thatë, që krijohet një kontradikt në atë çka unë thash. Unë bëra dy krahasime të ndryshme, për dy tregus të ndryshëm, të cilat nuk janë vetëm shifra absolute. Vërtet që nga viti 2017 në vitin 2022 ka një largim të mjekëve dhe këto janë shifra zyrtare të OECD-s, absolutisht. Por ky tregues është komplet një tregues tjetër me atë që unë raportova krahasim me vitin 2013, sepse po flasim për një krahasim tjetër që është në një 10 vjeçar, që vitet nuk përkojnë, pra është një diapazon më i gjerë në të cilin përsëri statistikat që ne kemi raportojnë për një përmirësim. Tashti këto janë statistikat. Dhe nuk janë vetëm statistika tona si ministri, janë statistika ato OECD-s, të cilat ne i kemi marrë, i kemi vendosur dhe po i raportojmë. Në lidhje me pyetjet e tjera që ju shtruat, po ja kaloj fjalën sekretarit përgjithshëm zotit Tola. Faleminderit. Faleminderit, zonjë ministret, e nderuar kryetare, të nderuar deputet, në lidhje me pyetjen e bërë për efektet financiare të projekt ligjit propozuar në 2023-shin, sqarojmë se ato janë efektet të prologaritura nga Universiteti Mjekësisë Tiranë mbi bazën e një kostoje të parafert dhe janë përfshirë në relacion dhe argumentuar me atë kosto. Më pas miratimit të ligjit, Këshilli i Ministrave ka miratuar një vendim qeverie i cili përcakton metodologjinë e përcaktimit të kostos studimeve, ku sigurisht shumë element dhe shumë zëra u qartësuan dhe më pas Universiteti Mjekësisë Tiranë në muajin dhjetor 2023 përcaktoi koston e re të studimeve mbi bazën e metodologjisë së re dhe të saktë përcaktuar nga Këshilli i Ministrave. Kjo është arsyeja pse shifra ka ndryshuar nga relacioni në vlerën e përcaktuar. Ndërsa në lidhje me kontratat që parashtruat... Zotë, në lidhje me këtë pyetje, para se të kaloni të tjetra, nuk është e vërtet, sepse në 2019-ën, pa i dhën ju metodologji të re, si shtoni ju, Universiteti i Mjekësisë i ka kthyer shkresë zyrtare, të thash edhe një herë, qendresës qytetare, pothuajse me të njëjtën kosto, 236.468 lekë. Pra, dhe me atë metodologjinë e vjetër që e konsideroni ju. Pra, nuk është e vërtetë, Universiteti i Mjekësisë dhe ju nuk na keni dhënë asnjë shkresë, si kjo shifër ju ka ardhur nga Universiteti i Mjekësisë. Në 2019 ka dhënë 236.000 lekë. Dhe në 2024 ka dhënë 240.000 lekë, që është normale kjo rritje me 4.000 lekë të reja, me 20.000 lekë të vjetra. Kurse në relacionin tuaj është 678.994 lekë, nuk ka mundësi që Universiteti Mjekësisë ka prodhuar vetë 2019 dhe ka prodhuar vetë 2024, juve në 2023 ju sjell një absurd. Ju o keni bërë një lapsus në shifra dhe tani nuk e pranoni dot, ose keni pas qëllimin e keq për të mashtruar komisionin dhe deputetët, se ndryshe nuk shpegohet që është i njëti universitet që ka prodhu dy shkresa zyrtare. Ti do më sjellë është mua një shkresë zyrtare nga Universiteti i Mjekësisë që të ka dhenë këtë shifër. Dhe nuk e ke sjellë këti komisionit asë njëherë, sepse nuk e ke. Sepse unë kam pyetur Universitetin e Mjekësisë, unë ka... Se kemi kërkuar, po atjetër kemi kërkuar dhe kur keni qenë ju, si nxorët kostot. Dhe fakti që ju thoni pastaj, që ne më voni qua metodologjin, dhe një problem tjetër, që ju keni si e një ligj të nxituar, që asë metodologjin nuk ja kishit bërë të për logaritjeve, dhe në basi miratuat ligjin, ja quat këtë metodologjin, Universitetit Mjekësisë, e në basi miratuat ligjit që po të ishte për ju do ishte në fuqi, se thjesht nuk fut në fuqi nga deputetet të opozitës, ju morët kostot reale, ndërko që vendimarja e studentve do të ishte në gusht të vitit kaluar dhe duke marë parasysh të paguni 7 milion lek, mund të ishin tërhequr nga mjekësia, ose si deg fare, dhe të bëni dëmin më të madh, ose nga mjekësia në universitetin publik dhe do shkonin privat. Sepse gjëja tjetër, zoti Tola, me qënë se merni për që të përgjigjen ju, është që ky ligj i qonë njerëzit dhe studentët tek privati, sepse ky detyrim është vetëm për publikun dhe jo për privatin. Pra, kur meni përsipër të meni mikrofonin, ju lutem, kjo është një pavërtetë e madhe që ju keni thënë komision. Se kush e ka fajin, nuk e zgjidh dot unë, por unë e di që ju i keni mashtruar, sepse kemi dy shkresa të dy viteve, 2019 dhe 2024, të Universitetit Mjekësisë, dhe nuk mundet që midis 2019 dhe 2024
këtë prodhu universitetin 2023-shin, një shifër tre fish më të madhë dhe në 2024 të kthehet prapa saj 2019-ës. Të në qëfëse mund të vazhdoj me përgjigje. Po vazhdo. Sepse unë jam administratë dhe parimisht nuk lehet debati politik. Prandaj vjen ministri këtu dhe mban përgjigje. Prandaj vjen ministri. Dohet ta sqarojë deri në fund të çështje. Sikur se ju thash, vetë ligji kur u miratuara parashikonte nxjerrjen e vendimit qeverisë mbi metodologjinë dhe asnjë kontratë me studentët nuk do lidhej pa dalë ky vendim qeverie dhe pa u përcaktuar zërat e qarta nga të gjithë ekspertët, sepse ai vendim është konsultuar me shumë ekspertë dhe me Ministrinë e Financave dhe Universitetin e Mjekësis, pra me të gjitha palët. Sikur se është diskutuar dhe kostoja e paraprake e përafërt e përllogaritur ku ka ardhur si projekt ligj në relacion me atë projekt ligj ajo kosto që ka ardhur. Tani nuk ju them dot në këtë moment, çfarë numër protokolli ka shkresat që ka sjellë universiteti? Por ose nuk e ke pra zonë të tonë. Ajo kosto është marrë dhe dhe është konsultuar me Universitetin e Mjekësisë. Më jep shkresën, numrin e protokollit, mos ma jep me vete se ndoshta se ke, je sekretari i përgjithshëm, më thuaj numrin e protokollit, datën që të ka sjellë Universiteti i Mjekësisë këtë kosto pranë ministrisë. Ma jep tani. Tani në lidhje me sekretari i përgjithshëm, jo në lidhje me këtë pyetje, më thuaj datën dhe numrin e protokollit. Sepse nuk e keni, në lidhje... Tola. Jo, të thot numrin e protokollit, mos ta sjellë. Po, sepse zoti Spau ka marr përgjegjësi. Po ta kthej un tani në datë 10 shtator në orën 5 mbas ditës së seancës e parë ku kemi betuar në 2021. Po. Ka filluar në 5:12 minuta. Po, zonja Gjulameti, qose do në bëni e stradë me studentët e mjekësis dhe ta këtheni një kosto që është barë për studentët në e stradë se qa ore është bëjtuar njëri apo tjetëri, kjo është standarti juaj. Dhe nuk e broni do asë atë ministrinë e arsimit dhe asë një, sepse kanë mashtruar tu, se s'kanë asë një shkres nga Universiteti Mjekësis që t'i api kosto tre fish më të madhe. Asë një shkres nuk kanë, asë një shkres. Dhe ju si sekretari përgjithshëm këtu duhet vini me përgjegjësi, me shkresa. Nuk mund flisni ju këtu si njëri politik me retorik politike. Keni 100 vjet sekretari përgjithshëm atje dhe nuk dini shkresën me cilën ju ka ardhur nga Universiteti Mjekësis. Kaq kisha. Fjala, një sekundë se ka procedurë, ai ka kërkuar për fjalë. Një sekundë, ta mbaroj. Zoti Tola, mbarojeni. Një sekundë ka zoti Tola, sa ta mbaroj këtë përgjigje dhe pastaj keni ju dhe zonja Kushi. Atëherë në lidhje në si vjen komision pa shkres? Vjen komision pa shkres? Vjen në komision, nuk di asë shkresën, asë numërin, asë një gjë. Po këto duhet i kishit relacion ju, po e keni bërë relacionin, më ka thënë nana me lagojën. Shkresën duhet a... Jo, nuk të da japë se ka zoti Tola. Po deshe. Se se a flasun, ruaj etikën. Mos u thuaj mua pushoti. Ruaj etikën. Ju kapët matë juve. Ju kapët matë. Tani zoti Tola ka fjallën. Atë në lidhje me folit do kërkoj pushim. Në lidhje me pyetjen tuaj të dytë për kontratat nënshkruara nga studentët, ju sqarojmë se studentët për ciklin e studimeve mjekësie përgjithshme nuk kanë kontratat nënshkruara. Kjo është kontratë e re që parashikohet nga ky ligj. Kontratat e mbashme janë parashikuara tek specializimet i cili ky projekt ligj nuk i prek, madje me ndryshimet e propozuara nga grupi i deputetëve. Periudhën e studimeve në specializime e konsideron si periudhë të mbulimit të detyrimit. Pra nuk cënohet asnjë kontratë e nënshkruar nga ky projekt ligj. Ndërsa në lidhje me përmirësimin e vërejtjeve të nevojave të tjera të studentëve, sikurse e tham, sigurisht që zëvendësministri e shpjegoi edhe rritjen e pagave, edhe investimet, por ky projekt ligj sjell edhe risi, prandaj është edhe emërtuar si trajtim veçantë i studentëve, i cili përfitojnë edhe rritje pagash, edhe subvencionim të kredisë për banim, programe sociale të tjera. Faleminderit. Zoti Tola, keni detyrimin nga ky komision që brenda afatit të ditës së nesërme, të cilët ne do duhet kalojmë ligjin në parim, në tërsi dhe në përnet,
na sillni shkresën nga Universiteti i Mjekësisë për koston 678.994 lekë, ose ndryshe, ne nuk mund të kalojmë dot nesër në votim pa shkresa, se ju gati e keni shkresën, e nisni që sot dhe të informohen edhe të gjithë kolegët, me qënëse e keni. Po. Po, zonja kryetare, nuk është normale që ju t'i kërkoni një shkresë për përfaqësuesve të ministrisë për një çështje që nuk është pjesë e projekt ligjit dhe nuk është pjesë e rendit të ditës. Pra, ne sot si nuk një sekond. Po ja të lutem ta sqaroj. Po ja pra ta sqaroj unë, ta sqaroj. Ta sqaroj. Ma sqaroj, ma sqaroj. Ne këtu që kemi mashtruar parlamentin. Ja pra të lutem, gjota. Ata kanë mashtruar. Po mund ta dëgjosh pra ta them, a më kër, ma dhe për procedurë. Po. Ma dhe për procedurë më lër fjalën. Shkresa nuk e ke. Të lutem më lër fjalën, më lër fjalën. Po më lër fjalën, të lutem tani, unë ja përgjigjem time dhe ndryj. Pra, sot fjallin po, e mojë për procedurë. Po, procedura është fix procedurë. Fix procedurë. Sepse ne sot këtu jemi mbledhur për ligjin e ri. Ligjin që ka lidhje me ndryshimet e gjykatës kushtetuese. Që ka dy ndryshime. Njëri është ndryshimi i viteve për studentët pas diplomimit që duhet qëndrojnë në Shqipëri. Dhe ndryshimi i dytë ishte garantimi i punësimit. Pra këto janë dy çështje dhe ky projekt ligj përmban këto dy pika. Dhe ju s'mund t'i thoni më sill tani shkresën si është llogaritur, sepse s'ka lidhje, jo se se kanë. Ata mund ta sjellin më vonë, po ti s'mund t'i thuash, nuk mund t'i thuash e dua tani, e dua tani. Si mund ta duash tani një çështje që s'është e projekt ligjit? Ata po patjetër që është informacioni zonja Kushi. Është e projekt ligjit të parë. Po ngatron. Sepse ata kanë gënjyer edhe pa projekt ligjin e parë me projekt ligjin e dytë. Ai thon ka shkresë. Ju po bëni pyetje të gjitha që lidhen me projekt ligjin e parë. Do të shkoj atje për projekt ligji i parë. Jo, duhet të mbani përgjegjësi për fjalët kur thoni gënjen. Si mund ta thoni gënjen? Po sepse kam mashtruar kuvendin pra. Po po gjani ju. Po e thot shkresa ju. Cila shkresa thot? Cila shkresa? Ju po e kërkoni shkresa, ju po thoni sillni shkresën. Shkresa e datës 10 tetor 2023 e bordit ai që thoni. Nuk është ka 242 240 shkresën. Në qoftë se nuk do vjen shkresa dhe informacioni, atëherë po mund të thoni. Por në momentin kur ju i thoni mos sillni shkresën dhe pa ardhur shkresa, ju thoni ju gënjeni? Po po. Po sepse ai. Po jo pra, po duhet sekretari i përgjithshëm e para, që ju s'mund thoni e dua shkresën tani si ka ardhur pa shkresë. Nuk e ka shkresën. Si do vjen me protokollin? Nuk e ka shkresën. Për të hartuar, jo jo më fal, për të hartuar protokolli dhe datë. Për të hartuar një projekt përgjithshëm. Dini ju se sa korrespondencë ka me institucionet? Është sekretari përgjithshëm. Po pikërisht pra, pse është sekretari përgjithshëm? Ai shkresën do t'i vinte në sekond celular. Për të hartuar një projekt ligj, do t'i vinte në sekond celular. Me shkresa dhe korrespondencë me institucionet, ai nuk mund të vinë në mbledhje me dosjet e nda. Mos e paraqykoni, prisni përgjigjen. E kërkuat shkresën, tani prisni kërkesën. Skazë se shkresën dhe ta kemë relacionaj. Dhe e dyta, ne nuk mund të kërkojmë llogari për një ligj që e kemi votuar ne. Pra ju nuk mund t'i kërkoni llogari më fal, ta mbaroj, po të lutem tani ta mbaroj fjalën. Ju po i kërkoni llogari për metodologjinë. Pse një metodologjinë e kemi vendosur ne në parlament që do ketë një metodologji që do ja dërgojmë ne. Dhe ata kanë qenë të detyruar të zbatojnë metodologjinë sipas projekt ligjit që kemi miratuar ne. Kështu që si i kërkoni llogari ju tani për këtë çështje? Në ligj ishte parashikuar që ministria do nxjerrë një metodologji në harmoni me tani ju lutem. Jo, dhe një herë pra ju lutem ti përmbajmë procedurës dhe të mos i kërkojmë llogari institucione për çështje që janë e para një herë për të rendit të ditës. Nuk janë dy që ka për të rendit të ditës. Duhet t'i japim kohë. Nuk mund të vijë ai me malin e dokumentacionit. Jo, si do vijë me se ti dua po si do sjellë gjithë të protokollin. Patjetër do sjellë gjithë të protokollin. Si do sjellë me këto çfarë protokolle? Të gjitha që lidhen me këto. Po di sa shkresa ka që kanë. Se ju i dini ligjet kështu me një fotfot juve ligjet për të hartuar një ligj. Ashtu i bëni ligjet ju me fotfot me një telefon. Ka një mal me korrespondent, një mal me këto kështu që ju lutem jepini kohë dhe si pas ligjit, jo, dhe ligji për të drejtën e informimit, Zoja Kushi. Jep institucioneve një afat, me qovë se nuk jasë të një brënda afat, Zoja, po ju, Zoja Kushi. Pra, duhet respekt për të ftuar. Nuk mund të thoni, tani, merë telefon në silë shkrejtën. Kjo nuk mund të ndodhi në një shtetë që funksionon me ligje, me regula. Barua, po, Zoja Kushi, dhe them diçka, kur ju intereson juve, po s'kam paruar pra. Do të komentosh do të fjalin. Po le të flisja tani, duhet të do të komentosh do fjalin. Po
Kur ju intereson juve, ky ligj është vazhdimësi e ligjit parë dhe s'ka nevojë që ne të kërkojmë as kosto financiare nga Këshilli i Ministrave, as gjë sepse kostot janë llogaritur sipas jush. Dhe kur unë ju pyes po për kostot financiare që janë vijimsi i ligjit parë me logjikën tuaj, ju thoni jo mos janë këtu për këtë ligj, janë për ligjin, janë për ligjin e kaluar. Është për punësimin e tarifën, pra kjo kosto që ke këtu është për tarifën, nuk është për punësimin e tarifën. Zonja Kushi, për tarifa. Pra zonja Kushi, që studentët të marrin përgjegjësinë që të firmosin një kontratë, qoftë një vit, qoftë dy vjet, qoftë tre vjet, do duhet dinë mbrapsht po se firmosin këtë kontratë, sa do paguajnë, 7 milion lekë apo 2.400.000 lekë. Shka që thjesht dhe ka një diferencë shumë madhe me 7 milion lekë dhe 2.400.000 lekë. Dhe këtë rreth 7 milion lekë nuk e shpikëm ne. E kemi gjetur në jo, zonja Kushi. Zëvendës ministra. Po, zoti Meta vetëm një sekond. Zëvendës ministra ka gjithë drejtën e botës që thoshte nuk e di se s'ka si të di çdo shkresë zëvendës ministra. Po kur merr ata drejtorë dhe administratën, e cila nuk është politike, i merr pikërisht për këtë. Që kur të kërkojmë informacion konkret mbi shkresën, ti thua për shkresën. Mbi është ndryshe ta thotë ndryshe. Po pra, zonj, se nuk mund të thotë këtu që e na i than ata neve me një shkresë. Ku shkresë? Çfarë shkresë? Nuk flitet kështu. Ja bëra pyetjen pra. Ai thot ne kemi korrespondencë me korrespondencë dhe kërkesa ime është shumë e arsyeshme. Duke qenë se zoti Tola, zonja Kushi, duke qenë se zoti Tola, dhe pse duhet kishte ardhur përgatitur si sekretari përgjithshëm, nuk ardhi përgatitur. Unë i lë afat deri ditën e nesërme për ta sjellë ligjit ja për afate, kupton? Patjetër. Po ja bëjmë der, sepse duhet kishte ardhur përgatitur. Duhet kishte ardhur përgatitur. Po, se është sekretari përgjithshëm. Nuk vjen me duan xhepa këtu, se për çfarë shoqëron zëvendës ministren këtu? Për çfarë zëvend, për çfarë politikisht flet vetë? Ka nevojë ta shoqëroj Erzeni. Erzeni duhet ta shoqëroj me dokumenta. Po, fjala për zonjën Ulliri, pastaj zoti Meta. Faleminderit kryetare. Në fakt unë mendoj që një pjesë e parashtrimit, pavarësisht se këtu duan të krijojnë një deviacion, kishte në të në një të vërtetë. Pra, ne duhet kuptojmë diçka. Në momentin që ne flasim për metodologji apo edhe për aspektin që ne po mbulojmë një diskutim mbi kosto që u diskutua në atë periudhë, është se në radhë të parë ky parlament dhe deputetët e Partisë Socialiste nuk akoma nuk e kanë thënë të vërtetën siç është. Ky ndryshim në këtë projekt ligj ka ardhur jo se ju donit, por sepse u detyruat nga ndryshimet e gjykatës kushtetuese. Ky ka ardhur një propozim për të mbuluar një dështim që ndodhi nga ana e deputetëve të majorancës që nuk pranuan, kur deputetët e opozitës po ju tregonin në të gjitha aspektet e tyre që ky projekt ligj kishte masa shtrënguese dhe u vërtetua me vendimin e gjykatës kushtetuese duke thënë që këto masa janë shtrënguese, penguese dhe janë të ashpra. Dhe ky model 5 vite afat nuk ishte në asnjë model tjetër të analizuar nga gjykata kushtetuese duke e bërë ndryshimin e propozuar që të ishte në proporcionalitet dhe që maksimumi të ishte 3 vite, që është edhe vitet që studentët e mjekësisë ndjekin për studimet e tyre. Pra, ky ndryshim sot duhet të jetë për publik, për gjithë opinionin publik dhe gjithë qytetarët e Shqipërisë ka ardhur sepse është detyruar ky parlament të bëjë ndryshime në 3 muaj nga gjykata kushtetuese dhe jo se deputetët e majorancës apo ministria kanë ndryshuar mendimin. Po të ishte për ju, na akoma do kishim student rrugëve duke bërtitur pse ne duhet rrim 5 vite në Shqipëri, dhe pse na mbahet peng diploma, dhe pse ne nuk kemi kushte, dhe pse ne nuk paguhemi, gjëra që janë diskutuar këtu e një vit më parë. Një gjë tjetër, nëse do të flasim edhe për procedurë, është fakti që ky parlament nuk e kishte detyrimin të caktonte metodologjinë. Metodologjia do vinte nga Këshilli i Ministrave, sepse këtu në këtë parlament nuk është treguar asnjëherë vërteta për faktin që zonja Manastirliu nuk ka pranuar të vi, të mbaj përgjegjësi në asnjë komision, që deputetët e opozitës kanë bërë betejë që komisioni i shëndetësisë të ishte pjesë e tavolinave që diskutonte këtë projekt ligj, dhe ju nuk mund të vini sot, as deputetët e majorancës, po as ju përfaqësuesit e ministrisë që ta mohoni këtë fakt.
Zonja Manistër Liu sot do të vinte para këtij komisioni si jo vetëm ministra aktuale e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, por si ministra e cila inicioi këtë projekt ligj duke qenë ministra e Shëndetësisë. Është në dualitetin e të gjitha kompetencave të saj detyrimi për të ardhur këtu dhe për të bërë publik opinionin e saj, për të thënë që po ne bëm një gabim, po ne dhamë masa shtrënguese që nuk ishte asnjë model në botë, globalisht nuk ishte asnjë model të tillë. Dhe këtë e vërtetoi gjykata kushtetuese. Vendimet e gjykatës kushtetuese duhen respektuar duke e para duke u pranuar që ato ishin masa të ashpra dhe shtrënguese, nuk ishin incentivuese, nuk ishin as në proporcionalitet, dhe këto ndryshime që ne po diskutojmë sot duhet që jo vetëm të diskutohen në imtësi, sepse ne duhet garantojmë një transparencë nga ky parlament, ne kemi detyrimin ton ligjor të garantojmë një transparencë, dhe unë do doja që çdo student i cili do të ndjekë këto studime të jetë i qetë duke menduar që ky parlament po bën punën e tij për t'i garantuar atyre maksimumin që ata meritojnë nga përfaqësuesit e tyre. Diçka tjetër që ne kemi diskutuar ishte se në diskutimin me studentët e mjekësisë u diskutua çështja e mbajtjes së diplomës, e cila dhe gjykata kushtetuese e ka quajtur si një problematik, sepse afatet e mbajtjes peng të diplomës nuk ishin proporcionale, gjë që përkon edhe me vitet 3 vjeçarin që është vërë maksimumi. Diskutimet për specializimet me pagesë që janë ende problematike, shkurtimi i periudhës së stazhit, punësimi i menjëhershëm dhe fakti që studentët e mjekësisë, të cilët kanë qenë ata që janë qenë në ballë të parë të këtyre diskutimeve, kanë vënë një propozim përpara komisionit tonë dhe përpara çdo institucioni, sepse është bërë publik. Ata kërkojnë që dega e tyre të jetë një degë e cila do të ofrojë në një mënyrë incentivuese, nuk do të ketë masa shtrënguese, duke e bërë degë prioritare. A do të mendonit ju, pra si Ministria e Arsimit, cili është gjykimi juaj për këtë kërkesë që ata kanë? A nuk do të ishte më mirë që kjo degë të trajtohej si një degë prioritare, siç u trajtua dega e mësuesisë, duke i dhënë atyre prioritetin që ata ju takon dhe duke marrë disa masa që do të ishin incentivuese që këta mjek edhe kur të mbarojnë studimet e tyre, jo vetëm të kenë kohë që të bëjnë stazhin e tyre në Shqipëri, por të kenë kohë që ta ndjekin këtë stazh ndoshta edhe në vende të tjera të vendit tonë, të cilat janë më larg, duke marrë të njëjtin shpërblim që marrin mësuesit. Diskutimi po ashtu ka qenë se ka patur problem për çështjen e kuotave të lira dhe të mbuluara. Ka patur problemin për punësimin e menjëhershëm, duke u dhënë edhe modeli i Greqisë, dhe diskutimi që shkurtimi i periudhës së stazhit të bëhej 6 muaj. Këto kanë qenë disa nga pretendimet që janë bënë në dieni të komisionit tonë gjatë seancës dëgjimore me studentët e mjekësisë, dhe unë do doja opinionin tuaj, po ashtu dhe masa që ju parashikoni që ndryshime që ne diskutojmë sot në këtë projekt ligj, të jenë ndryshime që do të reflektojnë në fakt atë që është shqetësimi çdo deputeti këtu, që janë masat incentivuese për degën që ata për degën e mjekësisë së përgjithshme dhe për studentët e mjekësisë, sepse ne atyre studentëve duhet ju ofrojmë kushte më të mira. Duhet patjetër në mendimin tim dhe në gjykimin tim që propozimi për të bërë degë prioritare do të ishte qasja e duhur, duke ju dhënë atyre po ashtu edhe respektin, meritën dhe mirënjohjen që ju takon për të parë se si ne shumë praktika mund të ndryshojmë dhe të japim atyre disa masa që do t'i mbajnë ata në Shqipëri dhe ndoshta edhe të punojnë në vende që janë më larg, që janë ndoshta jo kushtet e spitaleve që ne kemi në qendër të Tiranës, por do jenë mënyra e tyre për të kthyer kontributin e tyre për qytetarët e Shqipërisë në një mënyrë që ata nuk ndihen se po mbahen peng apo në një mënyrë se ata nuk ndihen se po mbahen si të purgosur. Dhe unë kjo ishte edhe parashtrimi që unë kisha dhe pyetjet e mia ishin në këtë aspekt. Kështu që presim përgjigjen tuaj dhe pashtu presim që në respekt të afateve kohore ne të kemi përgjigje edhe për çështjen e tarifave dhe kostove që ishin pjesë e matjeve dhe metodologjisë që ju that nga të kryera nga Universiteti i Mjekësisë, i cili ende sot nuk ka dhënë në fakt një opinion në lidhje me këtë çështje dhe mendoj që duhet kishte patur një opinion më të qartë nga Universiteti i Mjekësisë, sidomos duke menduar edhe konsultimet publike që u bën atko,
që përgjigja nga Ministria e Arsimit ishte shumë e qartë që neve s'na intereson çfarë mendimi keni ju, sepse ne do e votojmë në parlament. Faleminderit. Faleminderit Zoja Ulliri. Mund t'i jap pak zotit Metaj dhe pastaj ju. Po, për procedurë kisha. Në fakt edhe unë bështes ju kryetare, jam nuk e mendoj ashtu si zonja Kushi që tha se nuk ishte normale që ju të bëni kërkesën tuaj për protokoll nga përfaqësuesit e ministrisë, sepse dihet që ju jeni aty për të bërë kërkesa jo normale, kërkesat normale na takojnë ne ti bëjmë. Kështu që ju duhet vazhdoni punën tuaj për të bërë kërkesa jo normale, jeni brenda kornizave të habitatit tuaj. Doja të thosha gjithashtu që më rastis që ky është komisioni i dytë që ndjek në drejtimin tuaj dhe doja t'u bëja një sugjerim miqësor, qëndroni brenda tipareve tuaja dhe pa dashur mos i ngjani dikujt tjetër atje në grupin tuaj parlamentar që jam i sigurt që ju nuk doni t'i ngjani. Po kështu pa dashur shoh që keni rëshkitur deri diku në këto të paktën dy mbledhje që unë shoh. Më duket se ne kemi këtë mbledhje për të patur një seancë dëgjimore me përfaqësuesit e ministrisë, që do të thotë ne shprehim opinionet tona, bëjmë edhe pyetjet që kemi në bazë të opinioneve tona dhe dëgjojmë përgjigjen e përfaqësuesve të ministrisë. Kjo nuk do të thotë as pak që nëse përfaqësuesit e ministrisë apo ne japim një përgjigje që nuk i përket botë kuptimit tuaj, kjo duhet të sulmohet nga ana juaj. Janë të ndara gjërat. Ne kemi botë kuptimin tonë, ju keni botë kuptimin tuaj. Janë dy universe paralele. Nuk është se mund të ketë ndonjë në një pikë të ngjashme, po jemi këtu për të bashkëjetuar dhe për të bërë se i cili punon sipas misionit që ka. Kështu që edhe në respekt të etikës, edhe në respekt ndaj një institucioneve që vijnë këtu për të dhënë opinionet e tyre në bazë të kërkesave tona, mendoj që duhet të jemi më të përmbajtur, ta dëgjojmë njëri tjetrin pa ndërprerje dhe të respektojmë kohën që ka gjithë secili për të dhënë opinionin e tij pavarësisht se është opinioni i kundërt. Kaq kisha. Faleminderit zoti Medaj, siç e pat nuk ju ndërpreva sepse ju nuk më keni ndërprerë, ndryshe nga zonja Kushi, dhe jam plotësisht dakord me ju, jemi dy universe paralele, ne shqetësohemi për kostot e studentëve dhe ju shqetësoheni për kostot që duhet kenë për shkak të oligarkët për të marrë një koncesion në shëndetësi apo në rrugë. Juve ju duket jo normale që këtu të bëhet një debat dhe të kërkohet orsi doli 7 milion lek, pa tjetër ajo punë sa erduash, si doli 7 milion lek, sepse gjithë debati këtu ishte një debat mbi studentët, si doli kosto 7 milion lek që keni futur në relacion. Dhe gjëja më normale që ndonë në këto raste është, kur e ke shkresën që vjeni përgatitur, se e sekretari përgjithë që më thua me këtë shkresë, me këtë datë, ja ku e ke, kur nuk e ke shkresën, na e vë në dispozicion sa po mbaron dëgjesa, sepse ke në protokollin e ministrisë. Dhe kaq mbaron debati në një shtet normal, kurse në një shtet ku shifrat sajohen, shkruen vetë, zbukurohen, metodologjia bëhet mbas ligjit, ku quhen dëgjesa, takimet për një kafe, për një shtet mund të sjellin dhe çdo lloj relacioni. Dhe këtu pati debat. Tu nuk patëm debat mbi ndonjë gjë jo normale, zoti Metaj. Dhe ajo që ne na shqetëson gjithë bashk dhe prandaj bëm dhe dëgjesën me studentët, është ato kërkesa reale dhe ato propozime reale që kanë studentët, që janë ndoshta më të shqetësuar se deputetët edhe se ministria për të qëndruar në Shqipëri, sepse janë studentë që kanë familjet këtu, që po kontribuojnë këtu, që duan të mjekojnë të afërmit të tyre, sepse janë shumë uman ata që zgjedhin të studiojnë mjekësinë, përveç se janë shumë të zot. Atë shqetësimin ata e kanë më të madh për të qëndruar këtu se çka ministria. Dhe ata ofrojnë zgjidhje alternative, ofrojnë zgjidhje duke firmosur kontrata, të cilat atyre ju japin një pagesë. Por jo duke firmosur kontrata që ju marrin atyre dhe i detyrojnë të mos i japin diplomën. Ata ofrojnë zgjidhje për të punuar këtu dhe për të bërë dhe stazhet, po me pagesë që mos detyrohen për 7, 8, 9 vjet sa i gjatë është mjekësia që të varen nga prindrit e tyre, nga të ardhurat familjare dhe mos bëhen barë dhe detyrohen pastaj që t'ikin. Pra, kur studentët janë kaq dashamirës dhe kur ne deputetët i kemi për detyrë që ato që thonë ata t'ja u paraqesin ministris, nga ana tjetër kemi një ministri që thotë projekt ligjin e morën basi e bën deputetët, pra
as nuk është marrë me këtë projekt ligj. Rëndësi ka 2, 3 apo 1, rëndësi ka që të bëhet me detyrim dhe mos të jepet diploma. Se sa efektive do jetë të qëndron një vit, nuk ma këtheu njëri përgjigje. Se qa do të ndodhi me këta që nuk janë të këti viti, të viti 2025-2026, po të vite më përparashme, së më këtheu njëri përgjigje. Dhe ne bërtasim kotë këtu, se ne duhet jemi në të njëtën varkë, po të ishim normal. Por ti këtë drejtë, jemi në dy universitete paralele, ne kemi hallin e studentëve, ju keni hallin që sekretari përgjithshëm mos dali që po thot pa vërteta. Këto janë dy universitete komplet paralele. Dhe jam tërësisht plotësisht dakord me ju. Zoja Kapaj, Zoti Metaj, më falë Zoti Metaj. Zoja Kapaj, Zoti Metaj, se... Po, jam shumë e drejtë Zoti Metaj, se... Jo, vetëm një minut kisha në fakt që... Po, keni të drejtë, jemi dy universitete paralele, universitetin unë... ka qendër graviteti i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe integrimin sa më të shpejtë në Bashkimin Evropian, prandaj përkonde me dëshirën e përtarme në popullit shqiptar, universiteti juaj ka për qendër graviteti një non grata. Do të thot të kundërtën e të armës së popullit shqiptar, do të thot zhytjen në humner dhe energjinë e humnerës së të përjashtuarve. Prandaj keni ngelë një univers paralel ku duhet votoni njëri tjetrin se njerëzit po të votuar nuk ka më. Kaq kish. Faleminderit Zoti Meta, si gjithmonë dhe për studentët fajn e ka Saliu, sa e që s'keni argument, shkoni tek Saliu, po në fakt ato Bashkimi Evropian dhe Europa asnjëra nuk ka këto metoda që ti mbaj studentët me detyrim edhe t'ja mbaj diplomën. Qofse jeni me atë univers, lërini studentët e lirë dhe jepini motivim për të qëndruar në Shqipëri dhe jo detyrim, burgu, metoda diktatoriale, as pak europiane dhe amerikane. Zonja Kapaj. Faleminderit zonja kryetare. Faleminderit dhe zonja Ulliri për pyetjet që ngriti. Në lidhje me pyetjet që u ngritën, ishin pikat që u prekën nga seanca dëgjimore me studentët, të cilët për hir të vërtetës ne kemi dëgjuar me kujdes në seancën dëgjimore që ata patën javën e kaluar. Dhe jemi përpjekur që t'i përmbledhim dhe të bëjmë një analizë të gjitha problematikave që studentët ngritën dhe pyetjet që ata kishin. Do përpiqem t'i prek të gjitha ato çka ju përmendët, duke filluar nga kërkesa e studentëve për të qenë program prioritar, programi mjekësie përgjithshme. Duhet kemi parasysh që një program studimi i cilës do lëmije të konsiderohet si program prioritar, duhet të ketë disa, ose të përmbush të themi, disa kritere, i cila së pari kjo varet nga kërkesat që studentët kanë drejt të programi studimi, dhe gjithashtu kjo varet nga nevoja që ka tregu për këta specialist në të ardhmen. Ajo, ose praktika që është ndjekur deri më sot në Ministrinë e Arsimit, lidhur me programet prioritare, dhe do përmend disa për e tyre, është lidhur së pari me rënjen e kërkesës nga ana e studentëve për këto programe. Për shembull, për shkenca natyrore, matematik, statistik, fizik, biologji, kimi, etj., kemi një rënje me rreth 70% të kërkesave nga ana e studentëve. Për degë të tjera studimi që lidhen me inxhinieri, prodhim, ndërtim e tjerë, kemi një rënje me 65%, ndërkohë që për shkencat të tjera që lidhen me bujqësi, pyje, peshkim e tjerë, ka një rënje me rreth 75%. Ndërkohë që nëse do t'i referohemi shifrave të aplikimeve fillimisht dhe i referohem vetëm vitit fundit që ka pasur mjekësia e përgjithshme, numri total i aplikimeve këtë vit për mjekësitë përgjithshme ka qenë 2083 kuota për një pranim 500 kuota, pra janë në një raport 1:4. Do të thotë që kërkesa për mjekësi e përgjithshme nga ana e maturantëve është shumë e lartë dhe pavarësisht shifrave që unë raportova, ne gjithë jemi koshient për këtë. Gjithashtu dhe niveli i studentëve që shkojnë në këtë degë studimi është nivel shumë i lartë. Në fazë aplikimi, janë student... Zonja kryetare, po për që ti përgjigjem zonjës Ulliri. Në lidhje me këtë që thatë. Pra, ju mendoni që do duhet që kur të ikin studentët dhe mjekësisë dhe kur të bie numrat, atëherë duhet të shqetësoheni që të jepni zonja kryetare, studentët e mjekësisë nuk do ikin asnjëherë dhe kërkesa nga maturantët shqiptar drejt mjekësisë ne mendojmë që është edhe ndaj duhet të vini detyrim se vini që jetë lart. Un po ju them atë çka ka qenë praktika e deri tanishme. Po pse se ndryshoni praktikën?
Zonja kryetare, ne nuk po diskutojmë ndryshim praktike sot. Un po raportoj shifra që ne kemi dhe po përpiqem të përgjigjem pyetjes së zonjës Ulliri, e cila gjeneron sigurisht nga shqetësimet dhe nga pyetjet që kanë ngjitur studentët. Dhe kjo është përgjigja jonë lidhur me këtë. Për të kaluar në momentin e mbajtjes së diplomës që ju përmendët, pikërisht qëllimi i këtij projekti ligji ka qenë i tillë. Duke qenë se mbajtja e diplomës, që është dokumenti që finalizon studimet e çfarëdo lloj cikli studimesh në Shqipëri dhe kudo, dhe mbajtja e tij sigurisht që nuk është e ligjshme, qëllimi i këtij projekti ligji ka qenë pikërisht ky, që të legjitimohet mbajtja e diplomës me qëllim final, bazuar në këtë ligj. Lidhur me procesin e stazhit që ju përmendët. Për të qenë korrekte, aktualisht procesi i stazhit të studentët e mjekësisë është 6 muaj. Nëse do ta ndanim këtë, ai ndahet në dy faza. 3 nga këta 6 muaj bëhet para mbrojtjes së diplomës. Pra mbasi studenti përfundon të gjithë detyrimet që ai ka, provimet, i referojmë detyrimeve, dhe përpara se ai të marrë diplomën finale, ai është detyruar të bëjë 3 muaj stazh. Këto 3 muaj stazh ofrohen nga Universiteti i Mjekësisë në Tiranë. Ndërkohë, mbasi ai diplomohet, 3 muaj të tjerë stazh ofrohen nga Urdhri i Mjekut. Dhe këto janë 6 muaj që janë aktualisht. Duhet kemi parasysh që periudha e stazhit e ofruar nga Universiteti i Mjekësisë, nga ajo çka ne na raportohet, ka qenë një kërkesë e Bashkimit Evropian për terminologji të rritjes së numrit të orëve. Kështu që automatikisht ky 3 muajor nuk mund të preket. Nëse do t'i referojmë shifrave, niveli orëve ka qenë 4100 orë dhe orët janë rritur tashmë në 4900 orë, të cilët sigurisht janë të detyrueshme për studentët për këto 3 muaj që ata bëjnë stazhin pranë Universitetit të Mjekësisë. Ndërsa për sa i përket periudhës së stazhit që bëhet pas diplomimit, sigurisht kjo është në tagrin e Urdhrit të Mjekut, që janë këto 3 muajt. Ajo çka Ministria e Arsimit dhe Sportit angazhohet, ka qenë angazhuar në vazhdimsi, është që mbas momentit që studentët përfundojnë 3 muajorin e stazhit pranë Urdhrit të Mjekut, në momentin që ne kemi listat finale të këtyre studentëve që e kanë përfunduar 3 muajorin e stazhit pranë Urdhrit të Mjekut, direkt të mos vënohet provimi i licencës. Dhe nuk kemi pasur në dijenin ton dhe në raportimin ton vonesa të tilla. Pra në momentin që ne na vjen lista nga Urdhri i Mjekut, direkt ne procedojmë me provimin për licencën e tyre. Për masat incentivuese, unë mendoj që u prekën mjaftueshëm, është një nga pikat që studentët prekën, megjithatë shkurtimisht u mund t'i rithem, që është punësimi brenda 3 muajve, mbështetja me 80% të pagës mjekut, ose hapësira për të punuar në institucione private, përfshirja në programet e skemës strehimit të favorizuar, ose subvencionimi i interesave të kredive bankare, janë disa nga incentivet që ne kemi vendosur, si në ligjin e mëparshëm, si në ndryshimit që janë propozuar nga grupi deputetëve në këtë projekt ligjën të ri që ne po prezantojmë sot. Ndërkohë, lidhur me specializimet, kuotat e mbuluara dhe kuotat e lira, që ishte prap një pik tjetër që u prek nga studentët dhe që në mos gaboj e ngritët me të drejtë dhe ju. Duhet kuptojmë që, së pari, pika e parë që duhet kemi në konsiderat, është që jo të gjithë studentët janë të gatshëm, dhe kur them studentët i referohem gjithmonë studentëve të mjekësisë, janë të gatshëm që të shkojnë dhe të angazhohen në mënyrë të detyrueshme para përfundimit të specializimit. Duhet kemi parasysh që renditja e kandidatëve për specializimin bëhet mbi bazën e meritës së tyre dhe kjo merit sigurisht i referohet notës së tyre mesatare. Pra ka një përshkallëzim të studentëve bazuar në notën mesatare. Gjithashtu e rëndësishme është të kuptohet që procesi i specializimit konsiderohet si një cikël i tretë studimi për studentët e mjekësisë. Si kundër janë dhe dy ciklet e para të studimit. Dhe Ministria e Shëndetësisë paguan, pra janë ato kuotat e specializimit të mbuluara, paguan për aq nevoja sa ajo ka. Dhe këto kuota që kanë qënë në mas 50% nga trendi vjetor që ne kemi parë, pra në shifrat e 5 viteve të fundit që ne kemi nxjerr, kuotat e mbuluara kanë qënë paka shumë në të njëti nivel, ka pasur diku rritje, por të gjitha këto janë në përputhje me nevojat e Ministrisë e Shëndetësisë. Kam këto, faleminderit. Ja kaloj pak fjalën sekretarit përgjithshëm. Unë do të sqaroj edhe një herë zonjën kryetare se
u shpreha qartësisht në lidhje me pyetjen tuaj që ligji është konsultuar me Universitetin e Mjekësisë dhe ka korrespondencën. Unë do ta gjej korrespondencën, mendova se kjo çështje është ezauruar vitin e kaluar kur është diskutuar për ligj, ndërsa ky projekt ligj nuk e ka këtë çështje. Megjithatë, unë do ta kërkoj, do ta gjej korrespondencën në formë elektronike apo më shkresë dhe do ta vënë në dispozicion. Po ju lutem të mos prendni me mashtrim ndaj meje sepse unë jam administrator. Po, përderisa zoti Tola merrni përsipër, faleminderit. Përderisa merrni përsipër të shoqëroni zëvendës ministren, nuk ju konsiderova politik dhe pse sjelljen mund ta keni të tillë, por në momentin që ka një relacion që i është dërguar nga ministria juaj dhe ju jeni personi përgjegjës që e hartoni, se nuk e harton relacionin ministri vë firmën, për një kost në 7 milion lek, rreth 7 milion lek të vjetra për studentët, për të paguar tarif vjetore, ndërkohë që ka shkresa, ja unë nënvizoj, shkresa zyrtare nga Universiteti i Mjekësisë ndër vite, që i qëndron kostos nga 2.360.000 lek në 2019 dhe 2.400.000 lek në 2024, është e pamundur logikisht dhe praktikisht një të universitet 2023-shin t'ju ke cilë një shkres që është 7 milion lek, ndërkohë që 2019 ishte 2.360.000 dhe në 2024 në 2.400.000. Kjo është logik. Dhe unë ja u them me përgjegjësit plot që ju presë juve që sot sa po të mbaroj kjo dëgjes apo edhe nesër edhe në rrugë me email sepse ne komunikojmë zyrtarisht nëpërmjet sekretarisë komisionit edhe me post ju ta sillni këtë informacion dhe ne ta shikojmë shkresën që ja ka dhënë Universiteti i Mjekësisë. Por zoti Tola, të gjitha dhe zonja Kapaj si zëvendës ministre që sot keni marrë përgjegjësinë që të vini në këmbë të zonjës Manastirliu. Ne kemi vetëm një shqetësim madhor, se si të ndihmojmë më shumë studentët shqiptar të ndjekin mjekësinë, të ndjekin atë në mënyrë të suksesshme, të bëhen mjek të mirë dhe të qëndrojnë në Shqipëri. Me sa duket, ky qëllimi i joni nuk përputhet me politikën që merrni ju. Sepse edhe në lidhje me përgjigjen e pyetjes, kur ne i themi zonjës Kapaj dhe si propozim i studentëve që në vend që të firmosin kontratën duke i mbajt diplomën, hajtë të firmosin një kontratë duke i trajtuar si degë prioritare, zonja thotë, jo po se nuk ka rënë numri i studentëve. Duke e lidhur që degë prioritare do tjetë vetëm ato që janë duke u shuajtur. Ndërkohë që nuk e lidh dot, që degë prioritare mund tjetë edhe kjo, kur nevojat janë prioritare për shëndetin e njerëzve. Pra, nuk duhet pa tjetër që degë prioritare tjenë ato që mbyllen. Po mund tjetë edhe shëndetësia dhe mjekësia, sepse ti po bën një ligjë të posaçëm, pikërisht për nevojën dhe prioritetin që ka kjo degë tek populata, tek shëndeti publik, tek jeta njëriut. Ka më prioritet se jeta njëriut. Por mua është më degë prioritare mjekësia që varet me jetën e njeriut, se sa një x degë se s'duat për më në degë tjetër, që mund të ketë më pak student, por mund të jetë shumë e parëndësishme për të ardhmen e vendit, edhe për të ardhmen e teknologjisë që mund dalin degë të reja. Pra këtu ndryshojmë ne dhe ju, se ju nuk e shikoni prioritare në diskursin tuaj, por ama ne shikoni prioritare kur duhet t'i hiqni diplomën, se është për jetën e njerëzve. Pra keni dy standarte, sepse qartësisht që kur u fillua ky projekt ligj, nuk u fillua me bonsensin për të diskutuar me studentët, për të diskutuar me prindrit, për të diskutuar me profesorët, për të diskutuar me mjekët që janë në sistem, dhe për gjetur zgjidhje jo krimtari të Shqipërisë. Ju nuk keni nevojë të bëni një shpikje. E thanë edhe kolegët, ky është një problem që kanë edhe disa vende tjera, por asnjëra nuk ka këtë zgjidhje. Pse nuk kanë këtë zgjidhje? Pse nuk kanë këtë model ata? Sepse ju jeni më të mençur? Jo, pra, sepse ata funksionojnë me idenë e motivimit. Sepse vetëm me idenë e motivimit mund t'i mbash mbas mbaron një vit me detyrim apo dy vjet me detyrim. Se me idenë tuaj që do t'i mbash thjesht peng diplomën, mbas atij viti me detyrim ose dy vite me detyrim do t'ikin prap. Pra nuk e zgjidh problemin, thjesht e ke shtyr në kohë,
nuk do t'ikin direkt sa mbarojnë, po do t'ikin mbas një viti apo mbas dy vjetëve. Dhe nuk është kjo zgjidhja. Dhe kur ne ju japim zgjidhje të cilat vinë si diskutim me studentët dhe vinë si diskutim i modeleve që ka edhe Europa që përballet me të tilla ikje të mjekëve drejt vendeve që kanë më shumë mundësi, por ata kursesi nuk bëjnë kështu si ju. Dhe ata kursesi nuk i fshihen problemit. Ndaj është edhe përballja mes nesh dhe jush, se mendojmë ndryshe për të zgjidhur një problem që sigurisht mund të jetë si problem, po vjen si rezultati politikave tuaja të këqija si qeveri, jo ju si individ, si qeveri. Mund t'ja jap zonjës Bozo, sepse ka prioritet, dhe më pas ju të gjithë të tjerët. Mirë. Për nga respekti për nga mosë. Në shi unë dy fjarë me qënë se të rjetën kam qënë në arsim, 58 vjetë, këshu që nuk flasë jashtë kompetencëve të mija. E parë unë mendoj që dëgjesët janë gjithmonë shumë pozitive, sepse asë një gjë nuk është, asë një ere përsosur, këshu që duke dëgjuar shumë veta, ti përmirëson edhe legislacionin edhe praktikat e gjitha, nuk e diskutoj këtë punë. Por në këtë diskutim që u bë këtë sot, që për mua unë, se retreti vi në këtë komision, në fakt kur befasova, një qik kakofoni në kuptimi që flitet, lihet jetë të flasi, pra diskutohet e këshu nuk ndërhyet në këtë formë, ndoshta e kam gabim unë, po në eksperiencë që kemi në komisionin tjetër. Tashti unë kam dy probleme. Ministri Arsimit është thirur sot këtu për të dëgjuar, për këto dy ndryshime në këto dy nene, që janë normale, sepse janë si rezultati kërkesës studentve, kërkesës gjithë publikut, kërkesës që bëri dhe opozita që e qoj deri në kushtetuse dhe kushtetuse dhe të drejt, mua më duken që këto ndryshime janë në regull. Dhe mendoj që Ministri Arsimit ka detyr, vetëm këtë detyr ka të përgatisi specialisht sa më të mirë, në fushën e mjekësisë. Kjo është detyra numër një. Dhe për të përgatitur këtë specialistin ka një kosto. Dhe gjithmonë, në gjithë botën, çdo specialist që përgatitet, nënshkruan një kontratë. Se ka një kosto, kush do t'i mbulojë këto shpenzime? Në rastin tonë, në universitetet publike, pjesën më të madhe të kostos e mbulon shteti, në qoftë se aq sa ka mundësi, se aq do t'i shtim këmbët sa kemi i organit, në qovë se nuk të pëlqen kjo këtu, ke variantet të tjera për të zhidhur se ka fakultetet e mjekësie ka sa të duash. Kështu që pa tjetër drejtimi kryesor është që ne, do më thënë ministrinë të ushtroj kontrol të vazhdushëm bi fakultetet e mjekësis, aqë se ka autonomin e vetë fakultetet e mjekësis, që të përgatisi kuadrë sa më të mira që të shërbej njerëzve, kjo është e para, dhe kjo pregatit, që nuk është e vogël, se është 6 vjetë, ka një kosto shumë të madhe, të cilën e përballon pjesën më të madhe shtetit dhe për këtë lidhet një kontratë. Ka një detyrim studenti. Tashti, dega prioritare nuk e zgjidh problemin. E para një që nuk është prioritare, sepse ka kaq shumë kërkesa për mjekësinë, sa këta nuk e përballojnë dot. Do të thonë vin 2600 për 500 vende. Kështu që nuk është që ne kemi problem që nuk provojmë mjek. Mjekë prodhojmë, por mjekët po na lëvizin. Dhe lëvizja është një gjë e lirë. Ne tash po tentojmë të futemi në BE, BE-ja këtë ka parimin mbas, lëvizjen e njerëzve. Do lëvizin njerëz, saktë ai sonde ku ta gjejnë kushtin më të mirë për të punuar, ku do gjejnë do të plotësojnë më shumë ato kërkesat e tyre, do lëvizin. Drejt asaj bile ato kemi pasur nocion që në fillim që kur hyjmë rrugës demokracisë që të kishim mundësinë e lëvizjes, se ishim të mbyllur nuk lëvizim dot as gjikundi. Kështu që lëvizja prioritare, njerë dek prioritare në kuptimin që të bëjnë letësira për të subvencionuar më shumë për studentët e tjere tjere, nuk ka sens, sepse është një dek e cilë ka kërkes shumë. Nuk i plotësojmë do të kërkesat e studentëve që të vinë në mjekësi. Dhe dyta, që këta të kenë pa tjetë një detyrim, sepse ka investuar dikush për ta. Kër investon familjet i s'ke asin të dyrim, fare, absolutisht, ikon kur të duash, që në fillim, atër dhe të shikojmë një qik me kujdes, se kur mbaron ciklin 6 vjeqar,
është i detyruar të marrë një dokument që tregon që ky është specialist, pavarësisht që emrin si specialist e jep urdhri mjekut. Dhe në qoftë se ai nuk kalon atë provimin e shtetit, atë provimin e formimit të urdhrit mjekut, ai nuk del dot në tregun e punës. Kjo është fare normale. Por diplomën nuk ka pse të mbajt. Për mendimin tim, diploma s'ka pse të mbajt. Mbaroi, e mbrojti diplomën, le ta marrë diplomën e të shkoj të japë provimin e shtetit të urdhrit mjekut, as jashtë nuk e pranojnë posjen në urdhrin e mjekut. As gjikundis të pranojnë se urdhri mjekut është institucion, është një ent publik kombëtar, i cili i afirmon situatë përfundimisht ose siguron publikun që ky specialisti që është këtu do t'i ofrojë shërbimet brenda gjithë standardeve. Për sa i përket më sa i pagesave, kjo nuk është punë e Ministrisë së Arsimit, është punë e Ministrisë së Shëndetësisë, dhe unë këtu shikoj që këtu duhet të ketë një koordinim më të mirë ndërmjet dy dikastereve, për dhe këto janë të vendosur të gjitha me akte normative etj. Etj. Nuk është jemi në hava të gjitha, por nuk kemi se kërkojmë sap nga Ministria e Arsimit për punën e pagesave kur të mbaroj një vjeçar që do vinë një vit apo dy vjet apo tre vjet. Kjo është punë e Ministrisë së Shëndetësisë. Unë jam me sjellimet, unë jam shumë e sqaruar, është e parë që diskutoj në komisionin tuaj dhe është e tretë që marr pjesë, po më duket që përpjekjet e gjithëve janë për të arritur atë që është më e mira. Që është më e mira? Dhe më e mira është që ne të nxjerrim specialistë më të mirë dhe të jenë specialistë me të vërtetë të kontrolluar, të afirmuar dhe të cilët në gjithë kohën habditojnë me gjërat e reja të shkencës teknikës që ja jep vetëm urdhrin mjekut të ja jep këtë mundësi. Asnjë tjetër. Faleminderit. Faleminderit zonja Bozo. Në fakt dua t'ju them diçka në lidhje me dy serime të vogla dhe me atë që thatë ju. Ju tha që ne nuk i plotësojmë dot kërkesat e studentëve kështu si janë sot, jo më t'i trajtojmë si prioritar. Që do të thotë këtu është thelbi i problemit. Thelbi i problemit është që ti studentëve sot nuk i plotëson dot kërkesa dhe si mund t'i vendosësh detyrime mbi këto kërkesa dhe si mund t'i kërkosh të qëndrojnë në Shqipëri kur nuk ja u plotëson të gjitha kushtet. Pra, në këtë aspekt, ne vetë jemi deficitar, kur them ne e refuz veten të koncepti i shtetit, sepse ne si opozitës kemi në i përgjegjësi, po koncepti i shtetit, pra shteti i shqiptar, është deficitar në atë që i ofron qoftë studentëve të mjekësis, qoftë mjekëve që futen në sistem për herë të parë. Në momentin që jetë deficitar, nuk zgjidhet me detyrim. Ju e thatë, jemi jetojmë në i vënd ku falë njërësish është lëvizja e lirë. Lëvizjen e lirë nuk e ndalon dot me detyrim, se do të ndalosh për një vit e për dy vjet, po do t'ikin pastaj. Lëvizjen e lirë e ndalon vetëm me politika që i binda ta që të qëndrojnë këtu. Me politika arsimore më të mira, që të marrin më të mira dhe mos kena, kur bën protestat ata, unë jam habitur me kushtet e Universitetit Mjekësisë. Kur filmonin kamerat brenda, unë jam habitur me mykun, me sallat, me aparaturat që kishin atje. Jam habitur se nuk e prisja, sepse imagjino literatura e tjetë, sepse prisja që një universiteti tillë të trajtohet si universitet elitar dhe të shoheshin para nga shteti. Pra, ju keni shumë drejt, jemi deficitar, po kur jemi deficitar, duhet ta kërkojnë përgjegjësin të vetja, të deficiti që ka ndaj studentve, nuk duhet ta bënë barën të studentët që mos tikin me detyrim, po të rrinë me motivim, dhe po, duhen para, që mos të shkojnë 250 milion euro në koncesionin e sterilizimit, ku ishte qendra gati e sterilizimit në QSUT etj., apo në koncesionin e check-up-it që mund bëhet në çdo poliambulancë nga stafi, që në fakt nga stafi publik bëhet, po të shkonin tek studentë mjekësisë, të shkonin tek pagesa e stazheve, të shkonin tek pagesat e mjekëve, të shkonin tek aparatura. Kam takuar zona Bozo, student që ikin, sa kishin mbaruar, ikin sepse nuk bëhemi dot kriminal, than. Nuk bëhemi dot kriminal që themi këtij do t'ja japim dozën dhe këtij do t'ja japim dozën. Këtij do t'ja japim gjys doze dhe këtij do t'ja japim dozë të plot. Sepse këto janë ato që na sjell shteti dhe ne s'kemi ku t'i gjejmë. Dhe unë tha ndiem shumë keq dhe do iki. Më mirë iki të punoj ca vite punëtor krau atje sa të fitoj të drejtën për të dhënë, se sa të bëhem kriminal këtu që të zgjedhun kush do jetoj dhe kush do vdesi. Po këtë ja bën sistemi.
Dhe këtë e zhidh vetëm sisteme politika, nuk e zhidh me detyrim, që ta mbash studentin me detyrim, duke i marrë diplomën, se këshu e zhidh e sistemin dhe këshu i plotësove nevojat. Po, zoti Spall. Faleminderit, kryetare. Të dëgjova me kujdes, besoj që do ta kemi dhe mirë kuptimin tënd që mos më ndërpresësh kur të flas, se fakt duke parë këtë seancë dëgjimore, po duket sikur jeni thirrur ju në seancë dëgjimore, sepse pas çdo fjalë të kolegëve të majorancës apo pas çdo fjalë të zonjës ministre dhe stafit që na ka ardhur, ju bëni komentet e juaja dhe parashtresat politike, duke u shpërndar herë tek check-up-i dhe herë tek mjekësia falas e kështu me radh, por pa sens për rendin e ditës që ne jemi sot këtu. Në fakt, duket që ndarja që ju thoni në çdo dy fjali që kjo është ajo që ne servirim si zgjidhje, ndërsa ju nuk po e servirni si zgjidhje. Kjo është ajo që ne i duam studentët më shumë se sa ju. Kjo është ndarja jonë mes jush. Ne jemi më të mirë. Në fakt, duket sikur ka funksionuar, se duke dëgjuar dhe duke mbledhur poshtë katitet, duket që duke mbushur mendjen njëri tjetrit që ne jemi më të mirë se sa ata, e bëni gjumin rehat. Kjo në fakt është mirë për juve, sepse duke plotësuar dhe orët e gjumit, ndoshta edhe duke i kaluar, jeni më të freskët dhe më energjik për të ardhur këtu dhe të thoni që ne jemi më të mirë, por tjetër vend, në fakt, për të vërtetës, duhet shkoni dhe të mbushni mendjen qytetarëve, jo njëri tjetrit, por për ju nuk ka interes se ku do paraqisni forcën si të mirë, për ju ka interes vetëm që mes veti thoni që ne jemi më të mirë dhe kaq. Përse i përket zonjës Kapaj dhe stafit që në ka ardhur sot këtu, besoj që shpjegimet e tyre ishin shteruse, ju nuk keni pse të merrni sigurinë në hetusi për fjalën që zoti Erzen Tola tha, dhe më pas ju a tha që do t'ju a servir pas mbarimit të këtij komisioni, dhe ju si një hetuse e viteve para 90-s duke thënë sille tashi ndërpritet seancën dhe do merren telefon se je staf dhe pjesë administratës, duhet kishte ardhur përgatitur pavarësisht se nuk ishte në rendin e ditës të gjitha ato çka ju i kërkuat që stafi të thoshte. Falenderoj zonjën Kapaj për qetësinë, e cila ndoshta nuk i ka rastisur shpesh herë të vinë në komisionet parlamentare dhe të dëgjoj kryetaren, e cila vazhdon të jetë në mendimin e vet si një antare e këtij komisioni, por e përdor mikrofonin sa herë që i jepet rasti politikisht, edhe pse fokusi është tjetër kund. Përsa i përket masave incentivuese për studentët, absolutisht që ne i patëm studentët e mjekësisë këtu, nuk do ishte keq që të merreshin në shqyrtim dhe ne ta delegonim jo vetëm në Ministrinë e Arsimit, e cila nuk është ajo që i vendos kuotat financiare për masa incentivuese, por në një bashkëpunim ndërmjet Ministrisë së Shëndetësisë, të Arsimit dhe të Financave, ndoshta duhet arritur. Nuk ka pse studentët e mjekësisë të preashtohen nga masat e incentivuese, absolutisht ne jemi dakord që këto masa pse jo mos të merren, por jo si një shenjë alarmi për sa i përket endekut që opozita thotë që është krijuar, por si një masë paraprake pa arritur tek sinjalet e alarmit. Zonja ministre, unë doja që edhe për interes të qytetarve të bësh e me dije që a ka student të mjekësisë si çdo student të çdo universiteti tjetër që janë të ekselencës dhe marrin masa incentivuese, një, dhe e dyta, ky është një sugjerim sipas dhe kërkesave të studentëve të mjekësisë, që unë e kam thënë edhe kur kanë ardhur ata jo më lart se para disa ditësh, por edhe për para disa muajsh, që këtë masë incentivuese unë e kam propozuar në Komisionin edhe të Arsimit, po edhe të Shëndetësisë, duke qënë se studentët e mjekësisë janë studentët cilët ata që futen atje
janë me masatare jo më poshtë se 9.8, dhe duke qenë kështu si student e ekselencës, ndoshta e meritojnë masat incentivuese, dhe pastaj mund të vihet një kriter pas çdo viti mesatare e cile ato duhet të arrijnë për ta përfituar këtë masë incentivuese, pra stimul financiar, se kjo jo thjesht do të shërbejë studentëve, por për të vërtetës do të shërbejë Shqipërisë dhe qytetarëve të Shqipërisë për arritjet që ato do bëjnë, do jenë mjek më të mirë dhe mjek të cilët do të jenë më ekselent dhe më shumë dije për të shërbyer qytetarëve. Pyetja ishte edhe njëherë për ta perifrazuar, pra sa studentë e ekselencës prafërsisht në vit përfitojnë nga sistemi i ekselencës të studentëve. Dhe e dyta, përse i përket kuotave të specializimeve, duke qenë se edhe vetë i kam prekur nga afër, duke qenë se kam qenë specializant dhe e di se çfarë do të thotë për një mjek i cili ka mbaruar mjekësinë e përgjithshme specializimi. Sa prej specializantëve i marrin pagesat dhe ata të cilët nuk i marrin, a keni ju një numër, pavarësisht mund të jetë i Ministrisë së Shëndetësisë, që vazhdojnë të punojnë jashtë orarit të specializimit në sektorin privat apo publik, dhe a ndalon kjo gjë sipas ligjit shqiptar që ato të vazhdojnë të punojnë dhe duke qenë specializant jashtë orarit, të cilët ato duhet të jenë detyrimisht në pavione apo në repartet ku ata kanë zgjedhur specializimin e vet. Dhe së fundi shpresoj që e besim plot që kryetarja pas fjalës time nuk do bëj komentet e veta, por do t'ia lë specialistëve të cilët na kanë ardhur sot këtu të përgjigjen pyetjeve që unë drejtova për interes qytetarëve. Faleminderit zoti Spau. 70% të fjalës se mbajtën me retorik politike duke mu drejtuar, respektova dhe nuk ta ndërpreva fjalën. Kështu që për retorik politike do duhet ta dish që ne jemi këtu për ndjekur interesin e studentëve. Ju pëlqen apo s'ju pëlqen juve? Unë e kuptoj, unë s'ju ndërpreva. Unë e kuptoj që ju përmendni në çdo tre fjalës si duket ja u kanë dhënë në pika talk points atje te Luca Fuga, që në çdo tre fjali u të thoni Kati i Tet, Sali Berisha dhe Nongrata. E kuptoj që është fobia juaj më e madhe, ndaj dhe e keni burgosur politikisht liderin e opozitës, sepse mendoni që duke e mbyllur do të shpëtoni, por nuk i shpëtoni do të denoncimeve me fakte të Sali Berishës dhe nuk i shpëtoni do të asaj që liderin opozitës nuk e vendosni ju, ju pëlqen apo s'ju pëlqen, e vendosin demokratët dhe shqiptarët. Përsa i përket asaj që ju thoni, zoti Spao, nëse do kemi zgjidhje reale, ato që kanë sjell kjo ministri, bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, janë shumë largë zgjidhjes reale për studentët. Nuk është zgjidhje, dhe ju si mjek duhet ta dini shumë mirë, nuk është zgjidhje reale për studentët, që ti vendosësh një detyrim në një kontrat me 1, 2 apo 3 vjet. Zgjidhje reale janë ato kërkesat e studentëve që erdhen këtu dhe i bën. Zgjidhje reale janë ti futesh sistemit dhe ti çosh parat tek studentët, tek mjekët e ardhshëm, që mos bësh ato vendime për të kapur dhe për të kontrolluar urdhën e mjekut, që mos ti çosh parat në koncesione fantazëm dhe të bësh tendera për të njëjtën gjë, siç i bënte drejtoresha e QSUT-s prap tendera për mjete sterile, ndërkohë që sterilizimin e merrte edhe koncesionari dhe paguanim 2 herë për të njëjtën gjë. Për ato pagesa që paguajmë 2 herë mund të kishin vajt për libra edhe për laborator për studentët e mjekësisë, edhe ne nuk mund të heshtim. Ne nuk mund t'i themi sa mirë bëre që gënjeve në relacion kur the 7 milion lekë. Nuk e bëjmë dot këtë. Nuk e bëjmë dot këtë. Kemi ardhur këtu se na kanë pas besuar qytetarët që do t'i mbrojmë interesat e tyre. Dhe këtë do të bëjmë, do t'i mbrojmë interesat e tyre. A, nuk kemi vota që ta ndryshojmë, nuk i kemi sot, sepse u bën si u bën ato zgjedhje. Por ju garantoj, zoti Spau, se mund të shikoni dhe sondazhet tuaja, dhe çdo sondazh të pavarur, që pa kënaqësia ndaj qeverisë dhe ndaj keqeverisjes dhe ndaj Edi Ramës personalisht, është në masën 85%. A do të përkthehet kjo, a do të lexohet kjo në votë? Kjo varet se sa zgjedhjet lira dhe të ndershme do kemi në këtë vend, ndaj ne po insistojmë. Por përkthehet apo nuk përkthehet, nuk kam për detyrën sot që të mbroj interesin e studentëve dhe të mbroj interesin e prindërve të tyre dhe të mbroj interesin e mjekësisë.
Po kemi një problem që na ikin mjekët, hajtë zidin problemin, dhe të merë me thelbin e problemin se pse ikin. Nuk ikin mjekët se nuk kanë detyrim për qëndruar kontrat. Ajo është komplet palidhje. Ju e një mjek dhe është një lojë si kur tjetë një smur me kancer, dhe ju të mos kuroni kancerin, po të kuroni temperaturën që vjen si rezultati i kancerit. Dhe të jepni një Advil, apo të jepni një ibuprofen. Dhe me këtë e zidhet se do të ketë temperaturë për 6-7 orë. Nuk zidhet kështu. O zidhet në mënyrë radikale duke u futur totalisht sistemit, ose kjo është thjesht që i bëndëm, sepse avancon metastazat e kancerit që ka zënë mjekësin shqiptare. Kur kam parë ato mesajet mes mjekve që publikoi gazetari Osman Stafa, se si duhet të ndanin dhe se si flisnin për mungesën e ilaçeve në onkologjik, ju e dini sa të rezikuar janë nga jeta ata që vuajnë me smundet e kancerit, ishte të vje duar në kokë. Dhe ti të detyrosh një mjek që të futet në atë sistem, që më pas të bëhet lloj vrasësi, se kujt duhet i japi dhe kush duhet i japi dozë, patjetër që do iki. Se bëhet shnjerëzor, del nga profesioni vet dhe del nga natyra vet. Zgjidhni problemet reale të shëndetësisë dhe pastaj hajdeni shikoni a do ikin, as do ikin mjekët. Fillojnë duke zgjidhur realet, problemet konkrete me plane, me para. Dhe jo të vini këtu dhe thoni e zgjidhëm duke i mbajtë studentët me detyrin, se nuk e zgjidhni. Zonja Kapaj, fjala për ju. Faleminderit zonja kryetare, nëse mund të përgjigjem pyetjes së ngritur, po. Lidhur me mbështetjen financiare të studentëve të mjekësisë, që ju përmendët dhe me të drejtë e ngritët pyetjen, absolutisht që ata kanë mbështetje financiare nga politikat e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit. Duke qenë se studentët e mjekësisë janë student ose maturant excellent, nota mesatare e tyre është absolutisht shumë e lartë. Në vitin e parë të studimeve të tyre në mjekësi, ata të gjithë marrin mbështetje financiare. Përveç mbështetjes financiare që ata marrin, ata kanë reduktim të kostove të taksës së regjistrimit. Sigurisht pastaj kemi edhe grupet të shtresave të ndryshme sociale. Këto kanë vite që aplikohen, këto bursa ekselence. Dhe ky është një incentiv i shtuar që bëhet për studentët e mjekësisë, por jo vetëm. Kjo prek të gjithë studentët ekselent në çfarëdo lloj dege studimi. Dua të prek paksa disa momente që doli gjatë bisedës dhe diskutimeve që ushtruan. Vendet të tilla si Suedia, Spanja, Danimarka kanë ushtruar praktika të tilla të mbajtjes së mjekëve për të plotësuar nevojat në vend që ata kanë pasur për një periudhë të caktuar kohe. Pra nuk është kjo nismë që është marrë nga vendi jon diçka nga hiçi, është nisur nga një eksperiencë e vendeve të mëparshme. Në thelb, ne mendojmë që ky ligj duhet parë si një vlerë e shtuar, duhet parë si një mundësi e shtuar për studentët e mjekësisë dhe nuk duhet parë absolutisht si penalizues sepse nuk është i tillë. Incentivet që ne japim dhe parashtrojmë në këtë projekt ligj janë të shumtë. Sigurisht bursat që unë përmenda, por prapa ato nuk janë në kuadrin e këtij projekti ligji, prandaj nuk i përmendëm më përpara, por janë diçka që ekzistojnë në realitet, por në kuadër të këtij ligji unë përmenda gjatë gjithë këtij debati me ju sot një sër incentivësh të tjerë që këto projekt ligje parashtrojnë. Punësimi i sigurt mbas përfundimit të studimeve dhe mbas marrjes së licencës absolutisht që është një incentiv shumë i fortë. Sigurisht dhënia e këtyre incentive e shoqëruar më pas me politika qeveritare në infrastruktur, në paga, janë ato që bëjnë kuadrin e plot. Faleminderit zonja kryetare. Faleminderit zonja zëvendësministre. Në qoftë se ka dikush tjetër diçka? Atëherë, për ta mbyllur mbledhjen e komisionit të edukimit, do desha në fakt në fund të kësaj dëgjese fillimisht t'ju rikujtoja zotit Tola për shkresën që duhet të sillni, që ka sill Universiteti i Mjekësisë me këtë kosto që ju keni parashitur në relacion, por ndryshe do të bëhet një pengesë në këtë komision për kalimin e këtij projekt ligji. Së dyti, do desha të them që zonja Kapaj e shprehu këtë projekt ligj si një mundësi e shtuar, tha, për qëndruar këtu. Në fakt nuk është mundësi e shtuar. Gjërat të shtuara janë kur janë plus, kur janë bonus, kur ju hejep diçka. Mundësi e shtuar nuk quhet kur i hej diçka, që
të kuptosh edhe me fjalor, e shtuar është tes, pra ti kur i jep një motivim, kur i jep një diçka, një bonus, ajo që të po i bën student me fakti po i heq mundësin, po i heq mundësin që të zgjedhin a duhet të punojnë, a duhet të qëndrojnë, po i heq mundësin që të marrin diplomën në kohën që mbarojnë sepse ja u mban ti, dhe po i heq mundësin që ata të punojnë në Shqipëri me dëshirën e një sistemi që ka ndryshuar shëndetësor dhe me dëshirën e një sistemi me cilin mund të kontribosh. Prandaj, do t'ju lutesha, dhe pse e keni me shpejtësi këtë projekt ligj, do t'ju lutesha për aq kohë sa jeni deri në majt vitit 2025, të mundoheni të reflektoni në lidhje me kërkesat e studentëve, të mundohen të qoni parat edhe në buxhetin që do të vi dhe do të diskutojmë në këtë komision në nëntor, të qoni parat tek studentët, tek universitetet dhe tek mjekët, dhe jo të qoni parat për konçension e fantazm që nuk i dihet ku i kanë rënjët dhe ku shkojnë parat. Po ja u them si përfaqësuese e këshillit ministrave. Zoja zëvëndsministre, dhe pse e theme bindje të plot që do desha shumë që Zoja Manasteliu të dilte për Zot ati ligji që ka propozuar vend si ministre shëndetësis dhe që sot do duhet a vazhdoj si ministre e arsimit. Ju falenderoj të nderuar kolegë, nesër kemi digjesën me ministrin Blendi Gonxhe në lidhje me mbrojtjen e trashëgiminë kulturore. Faleminderit.